Zonja e zotërim, mirëmbrëma, ju përshëndes nga ky ditar special këtu na 2 CNN. Ndërzhvillimet kryesore do të ndiqni. 16 viktima, 277 infektuar dhe 76 të shëruar nga COVID-19 në Shqipëri. Mes personave të prekur janë edhe 8 fëmijë, por gjendja e tyre raportohet e stabilizuar. Policia denoncoi për kontrabandë dhe përhapje të panikut 2 subjekte private spitalore. Një prej tyre ka futur në vend një reagent që përdorej për testin e COVID-19 kundrejt parave dhe të pacertifikuar nga ISHP. Mirëmbrëma, unë jam Arlin Disa, ndër të tjera gjatë këtij edicioni do të ndiqni. Spanja shënoi ditën më të zezë në luftën kundër koronavirusit me 616 viktima vetëm në 24 orë. Në Francë dhe Itali bie numri i vdekurve. Bashkimi Evropian ndërkohë vë në dispozicion 2.7 trilion euro në ndihmë të ekonomisë në krizë. Arrin në mbi 50.000 viktimat si pasojë e koronavirusit në të gjithë globin, ndërsa të prekurit po i afrohen shifrës 1 milion. Amerika ka numrin më të lartë të rasteve dhe numëron mbi 5.000 viktima. Mbi 6.6 milion amerikanë u regjistruan si të papunë më herët. Ka shkuar në 16 numri i viktimave si pasojë e koronavirusit në Shqipëri, ndërsa të shëruarit deri tani janë 76. Në total janë të konfirmuar me COVID-19 277 persona, mes tyre edhe 8 fëmijë, të cilët siç raportohet janë në gjendje të stabilizuar. Në 24 orët e fundit u testuan 96 persona të dyshuar, për të cilëve janë konfirmuar 18 raste të reja me COVID-19. Task Forca theksoi edhe një herë se i vetmi laboratori certifikuar për kryerjen e tamponëve është laboratori i virologjisë pranë Institutit të Shëndetit Publik. Ne ndërkohë do të shohim, siç e shihni pas shpinës time, të gjithë panoramën që paraqitet nëpërmjet shifrave zyrtare në vendin ton, përhapjen sipas shtrirjes gjeografike nëpërmjet kësaj harte, njollat e kuqe na tregojnë dhe rajonet apo qytetet në të cilat COVID-19 tashmë është i pranishëm, ku ka infektuar mbi 270 persona në të gjithë vendin ton. Zona më e prekur, siç dallohet dhe nëpërmjet njollave në hartë, është Shqipëria e Mesme me Tiranën dhe Durrësin, kryeqyteti kryeson me numrin e të prekurve me 143 të tillë. Shohim ndërkohë edhe numrat që na paraqiten me ndihmën e regjisë. Në kryeqytet, siç thash, janë pacientët më të lartë në numër në raport me të gjithë qytetet e tjera të vendit. 143 persona janë të infektuar në kryeqytet, nga të cilët deri më tani sipas raportimeve 7 janë ndarë nga jeta. Në Durrës janë 30 raste të konfirmuara të infektuara, 3 nga të cilët janë ndarë nga jeta. Në Rrogozhin janë 2, në Lushnjë janë 4 të tillë, njëri prej të cilëve është ndarë nga jeta. Në Fier janë 23, njëri prej të cilëve gjithashtu është ndarë nga jeta. Elbasani ka 8 të infektuar deri më sot sipas raportimeve. Kavaja ka 6 të infektuar, 2 prej të cilëve kanë ndërruar jetë. Korça ka 16 të infektuar. Korça ka patur një rritje të infektuarve të konsiderueshme gjatë ditëve të fundit. Në Vlorë janë infektuar 5 në total, në Shkodër 10, në Lezhë 6, në Berat 1, në Has janë 8 të infektuar, ku një është ndarë nga jeta. Në Kruj, sipas shifrave zyrtare, janë 5, në Tropoj 4, gjithashtu edhe në Puk 4 dhe në Mirdit janë 2. 4 qytetet e fundit që përmenda nuk kanë patur bilancin tragjik, pra nuk kanë persona të infektuar të ndarë nga jeta. Ndërkohë, një panoramë sa i takon dhe të dhënave ndërkombëtare, situata në të gjithë botën, siç tham dhe në titujt kryesor, është diku tek afro 1 milion të infektuar në të gjithë globin, ndërsa numri i viktimave ka kaluar shifrën 50.000
206.000 ndërkohë raportohen të jenë të shëruarit sipas raportimeve zyrtare në të gjithë botën. Kjo është momentet që flasim situata në të gjithë vendin tonë dhe në të gjithë globin sipas shifrave të konfirmuara dhe nga autoritetet e vendit tonë dhe në të gjithë botën në mbi 176 shtete të prekura dhe të raportuara zyrtarisht si pjesë të pandemisë koronavirus. Mirë, si çdo ditë ne kemi ekspertët në pjesën më të madhe të hapësirave tona informative. Kam epidemiologun Dritan Ulqinaku në komunikim të drejtë për drejtë. Mirëmbrëma, faleminderit që jeni me ne. Mirëmbrëma. Zoti Ulqinaku, pas çdo jave që kalon, ne themi java pasardhëse do të jetë më e rëndësishme për të kuptuar ecurinë e pandemisë, kur kemi mbritur praktikisht në javën e 4. Si është situata e parë nga një epidemiolog? Jo, sot mund të themi që kemi një tablo më të qartë se kemi pasur javët më përpara. Pra, ideja është që në javët më përpara kishim një frikë të shumë vatrave ose shumë kontaminimeve të cilët nuk do arrishin dot t'i bëjshin ballë. Nëse sot flasim për një numër relativisht të menaxhueshëm dhe për disa vatra që kanë qenë aktive, po që po mundohemi që ti mbyllim, ti stabilizojmë. Kjo është ajo për sa i përket si thosh shkëlqësimit epidemiologjik. A është vënë në kontroll situata sipas jush, si jemi në raport me pritshmëritë dhe udhëzimet që rekomandojnë institucionet ndërkombëtare? Në gjykimin tim situata ka disa ditë që është normalizuar, që do të thotë që trendi i rasteve të reja luhatet poshtë shifrës 20 raste të reja në ditë. Kjo ishte menaxhueshme dhe shpresojmë që kjo situatë të vazhdojë me këto ritme duke pasur ndoshta edhe një zvogëlim të vogël ndoshta, shpresojmë. Në fakt ka dashur dhe situata, por praktikisht të gjithë jemi bërë ekspert në këtë periudhë me këtë fluks informacionesh që qarkullon dhe edhe njerëzit, por edhe në interesin e gazetarëve është gjithnjë numri i testeve që bëhen. Në një grafik me cilin mund të na ndihmojë dhe regjia jonë, ne shikojmë që nëse një ditë më parë ishin 153 teste, zoti Ulqinaku, sot raportojnë 96 testime. Si bëhet ky raport? Pse një ditë ka më pak dhe një ditë ka më shumë teste? Sepse janë testet induktuara, që do të thotë që ne nuk nisemi për të bërë teste për teste, por bëjmë teste dhe atyre personave të cilët janë kontakte ngushtë me rastet të cilët janë raportuar ose janë raste shumë problematike të cilët si thosh paraqiten pranë në shërbimet shëndetësore dhe kërkojnë ndihmë për të bërë për test. Pra kjo është ideja, ne nuk po bëjmë testime masive, po bëjmë testime në vatra të cilët kanë indikacione përsa i përket Covidit. Dhe numri i testeve nuk është si thua signifikativ për të parë ecurinë e epidemisë. Ne kemi shumë parametra të tjerë të cilët e tregojnë ose demonstrojnë këtë. Domethënë testi është bërë me indikacion. Kjo është përgjigje për numrin e testeve. Pra, është metodologjia që përdoret që dikton të gjithën këtë. Ne nuk kemi në fushat testime, ne jemi të diktuar në testime. Këtë po thoni, apo jo? Po, absolutisht po. Domethënë ne asnjëherë nuk kemi thënë që ne do bëjmë testime masive ose depistime që mund të quhet në popullatën e gjerë, sepse pak shtete në botë ka, por ne gjitha testet i kemi me indikacion, pra kur ka klinik dhe ka një situatë epidemiologjike ose ka lidhje të fortë epidemiologjike me raste të cilët kanë qenë konfirmuara ose të ardhur nga më përpara nga vendet me kohë pozitiv. Përse Shqipëria zgjodhi këtë metodologji, zoti Ulqinaku? Këto janë disa vendime, por mund të them sepse janë shumë faktorë në lojë. Në radhë të parë mund të thosh edhe kjo është strategji përse i përket edhe burimeve njerëzore, edhe përse i përket kapaciteteve laboratorike, po ndoshta edhe çmimi. Por janë disa faktorë të cilët ndikuan që ne të zgjedhim këtë metodologji, por që mendoj që nuk është metodologji efikase. Nuk di në si vend të botës ose efikasiteti i testeve masive nuk është vendimtar. Kam thënë edhe më përpara që testi nuk është trajtim, nuk është mjekim, dhe diferenca në dallimin e një gripi ose të një Covidi pozitiv
nuk përbën asnjë ndryshim për ecurinë e mëtejshme të rastit. Pra kjo është këto janë arsyet përse u përzgjodh kjo strategji. Ndërkohë, sipas të dhënave që na përcillen çdo ditë nga autoritetet, ka shumë tregues, njëri ndër të cilët është dhe numri i lartë, në paktën në duke, i të shëruarve në raport me të infektuarit. Si lexoni ju si epidemiolog këto shifra? Sepse njerëzit kur i shikojnë tremben nga numri që vjen gjithnjë në rritje. Numri i lartë i të shëruarve? Po. Në raport me të infektuarit, ë? Po. Kjo ka vetëm një shpjegim, që rastet janë shtruar edhe me një klinik jo shumë të rënduar. Pra, ndryshe ndoshta nga vendet e tjera të botës, të cilët kanë një raport të shëruarve në raport me testuar pozitive, kanë ndoshta një çik më të vogël. Tek ne ndoshta, pra nuk i kam të plota shifrat e vendet e tjera, pra ne flas me ndoshta, por pranimin ose hospitalizimi nuk ka qenë ndoshta si thush faktor determinant për ato persone. Janë futur në hospitalizim edhe ato ndoshta që nuk kanë shumë nevojë për terapi intensive ose për me një klinikë shumë të agravuar. Ju jeni ekspert epidemiolog, në ç'fazë sipas jush është epidemia që raportoni për testime dhe më pas për kurim? Në gjykimin tim jemi në një fazë të mirë, që do të thotë kemi kaluar më tepër se 3 javë, ose kemi shmangur atë periudhën e inkubacionit që ne nuk dinim se çfarë do na priste. Pra, numri i lartë i bashkëdhëtarëve tonë të cilët vinin nga vendet e prekura tashmë ka mbaruar periudha e tyre e inkubacionit ose periudha e inkubacionit të smundjes. Qarkullimi i virusit është qarkullim në vendin tonë. Kemi disa vatra, por nuk presim një shpërthim masiv, pra presim që kjo situatë në gjykimin epidemiologjik e qetë të vazhdojë. Nga hetimet epidemiologjike që janë bërë deri më tani, sa persona janë identifikuar si kontakte me të prekurit zyrtarisht dhe sa prej tyre kanë marrë sugjerimin për vetë karantinim? Ka një shifër deri më tani? Pra nuk e kam sigurisht që ka shifër, po shifra e tamponeve mos u gabosh është diku afër te 2000 tamponet. Pra që do të thotë që janë 2000 vete të cilët janë gjykuar që mund të jenë të infektuar me Covid, por që nuk kanë rezultuar të tillë, ka rezultuar vetëm 277, pra rreth diku te 11-12%, ndërsa pjesa tjetër është thonë që të vetë karantinohet. Sigurisht që janë vetë karantinuar dhe gjithë personat të cilët kanë ardhur nga zonat e prekura me ligj. Sa po thatë që dhe madje cituat numrin e tamponëve, numri i tamponëve tregon dhe personat të cilët kanë patur një kontakt me 127 dhe mjekët dhe praktikisht kanë marrë këshillën që të qëndrojnë në shtëpi. Absolutisht po. Po çfarë treguesi është, nëse mund të na shpjegoni pak me shumë detaje, do të thotë që numri i tamponëve blihet sipas pacientëve potencial që mund të kenë COVID-19? Po, pra domethënë të gjithë tamponët në thojza të harxhuar janë individ të cilët kanë kryer ekzaminimin për COVID-19, që do të thotë që kanë pasur klinik dhe kontakt me personat të cilët kanë rezultuar pozitiv ose kanë ardhur nga vendet ku ky virus është me qarkullim të lartë. Pra të gjithë personat të cilët kanë rezultuar negativ, faktikisht në gjykimin paraprak kanë qenë të suspektuar për sa i përket COVID-19 dhe janë këshilluar që të qëndrojnë në karantinë pavarësisht se kanë dalë pozitiv. Sot është deklaruar se do të ketë testim negativ, më falem. E qartë. Sot është deklaruar se do të ketë testime vetëm tek personat që kanë simptoma dhe grup mosha mbi 60 vjeç, paktën siç është bërë deri më tani apo jo. Përse po zgjidhet edhe në vazhdim kjo politikë? I trëmben ju një neglizhencë të qytetarëve, pra nëse ti merr një përgjigje që nuk je i infektuar, ka një neglizhencë më pas nga vetë qytetarët për masat, distancën sociale, izolimin, higjienën? Kjo është frikë, se tamponi të tregon nëse ti ose individ është negativ në momentin e bërjes të tamponit, por nuk do të thotë që ti nuk do ta marrësh nesër pas nesër sëmundjen.
Pra kjo është ideja që ne nuk i kemi shtrirë në masë për arsyet e vetme se thash, nuk është tampon që thot që ti nuk e ke marrë dhe nuk ke për ta marrë, ti nuk ke infektuar deri në atë moment. Po kjo do të thotë që 10 minuta më vonë ti mund të infektohesh. Kjo është arsye që kemi qenë të fokusuar në grupe shumë specifike. Dhe kjo është ideja që do vazhdojmë të jemi. Ndërkohë, si është gjendja me kitet për kryerjen e analizave? Ka një mungesë për to? Do të kërkohet ndihmë nga vendet tjera, nga jashtë? Në dijenin time ka një sasi deri diku të mjaftueshme për sa i përket të ardhmës së afërt. Po kapacitetet për të gjumuar shpërndarjen e epidemisë, sa efektive kanë qenë? A janë të mjaftueshme ato për gjurmimin e rasteve deri tani, zoti Ulqinako? Gjithmonë nëse ma bën këtë pyetje është njësoj si të thuash a do ketë vende bosh në reanimacion. Pra, nëse do ketë një rritje eksponenciale të rasteve, ndoshta edhe fuqitë tona gjyrmuese do bien, sepse edhe këto kanë angazhimet në burime njerëzore. Për moment mund të them që jemi shumë okej për sa i përket menaxhimit të rasteve. Nuk ka asnjë problem për sa i përket menaxhimit të rasteve nga burimi njerëzor, nga epidemiologët, nga ndihmës epidemiologët apo nga stafi i shtetit publik. Ndërkohë, a ekziston mundësia që të ketë një mbivendosje të pacientëve të prekur me Covid me ata që kanë gripin sezonal? Ka qenë në fillim, në ditët e para të Covidit, që vazhdoi deri në 10 viteqin e dytë të muajit mars, por nga, mund të them, parafërsisht nga data 20 mars e më tutje, ka dominuar Covidi dhe jo gripi sezonal. Kujtojmë që kryeqyteti Tirana është metropol, ka thuajse 1 milion banor, gjurmimi të paktën në dukje apo mbajtja në kontroll kërkon një kohë më të gjatë. Si po punohet ndërkohë nëpër qytetet e tjera, nëpër rrethe? Ditët e fundit të paktën kemi patur rritje të shpejtë, veçanërisht në Shkodër dhe Korçë, sipas raportimeve. Kanë qenë 2 vatra të cilët në Shkodër ka qenë fokusuar, në Korçë pak më ndryshe, por që lidhja ka qenë qartë për sa i përket situatës epidemiologjike dhe është menaxhuar, kam iden, në mënyrën më të mirë të mundshme. Pra, të gjithë aty ku kanë pasur indikacion, kanë kryer ekzaminimin, kanë marrë këshillat e duhura dhe në gjykimin tim këto 2 vatra duhet mbyllen ose janë mbyllur totalisht. Zoti Ulqinaku, ka një perceptim se ne jemi më lehtë të prekur në krahasim me rajonin, për shembull marrim 2 shtete, Maqedoninë dhe Malin e Zi. Mund të bëjmë një krahasim për numrin e testeve që janë bërë. Pak ditë më herët, një nga kolegët tuaj në Malin e Zi na raportoi se kishte kaluar shifrën e 6.000 testeve Mali i Zi, ndërkohë që ne nuk kemi prekur akoma shifrën 2.000. Do të thotë që edhe atje po ndiqet e njëjta mënyrë, pra ka njerëz me simptoma dhe po testohen. Dhe ky është tregues që Mali i Zi, për shembull, është më i prekur fort se sa Shqipëria? Jo, domosdoshmërisht. Është strategjia që ato kanë ndërmarrë. Jo thash, ne kemi pasur ato kriteret tona të përcaktimit të rastit, ndërsa vendet e tjera kanë kriteret e tyre. Mund t'ju them që vetëm një tok fjalësh mund të ndryshojë të gjithë sigjirin e testimeve. Pra, nëse ne deri më sot themi që test duhet të kryen ato që kanë simptoma 1, 2, 3, 4 plus një lidhje epidemiologjike, vendet e tjera ndoshta mund të kenë një tok fjalësh më pak dhe direkt numri ekzaminimeve rritet ose ulet. Pra është mënyra ose konceptimi epidemiologjik i cili bën dhe numrin e ulet ose të lartë të testimeve. Muaj prill dhe muaj maj na duken shumë të turbullt në raport me situatën ku ndodhemi. Çfarë mendohet se si do të jetë situata në verë, në 3 muajt e verës të paktën? Unë sapo e theksova që në aspektin meteorologjik jemi në kushte shumë të menaxhueshme. Pra, ajo që është turbullt ndoshta për ju nuk është turbullt për ne. Nëse do vazhdohet me këto ritme, them që është një situatë më së normale epidemiologjike. Kemi kaluar edhe sëmundjet e tjera më shumë të rënda, mos harroj që kemi kaluar edhe poliomielitin dhe ndoshta nuk ka qenë kjo zhurmë, kjo atmosferë, kjo frikë. Dhe situata është menaxhuar.
Pra ky është kundërshtrimi im. Është përmendur dhe rikthimi i epidemisë për së dytit në muajt tetor apo nëntor, zoti Ulqinaku. Çfarë shpjegimi ka kjo? Epidemia mund të kthehet edhe 2 herë, 3 herë dhe 10 herë. Pra, nëse themi që ky virus do mbijetojë dhe me shumë gjasa dhe tash ka treguar që do mbijetojë, ky do kthehet në një virus normal dhe ne do mësohemi që të bashkëjetojmë me këtë për shumë vite. Pra, gjithë ideja që ne ta menaxhojmë, të kontrollojmë vetët, të ruajmë grupet e rrezikut që janë dozat e para e bardha në radhë parë, dhe pastaj mosha 3 dhe të vazhdojmë jetën. Dhe të jetojmë të deri në daljen e një vaksine, kur është dhe besoj momenti që po e cilësojmë se ajo drita në fund të tunelit. Çfarë shpresë duhet mbajmë për vaksinën? Jo, vaksina absolutisht do jetë prezente në gjykimin tim për brenda 12 muajve. Por që edhe vaksina jo gjithmonë të mbron 100%, ose jo 100% e popullsisë do vaksinohet me vaksinë. Pra, ideja është që ky virus do fillojë të trajtohet si një virus i zakonshëm, sepse do perfeksionohet edhe antiviralet të cilët e luftojnë këtë virus, plus vaksina, që situata pritet të bëhet akoma më normale se ç'është. Është folur së fundmi që vaksina tuberkulozit mund të jetë një piknisje e mirë në luftën ndaj COVID-19-s. Jo, është piknisje e mirë, po është një hipotezë e cila anatemohet për ditë më shumë për sa i përket sepse të gjithë bloku lindor, nëse mund të quhet kështu, ka një situatë krejt tjetër me vendet perëndimore dhe Amerikën, të cilat nuk e kanë aplikuar vaksinën kundër tuberkulozit. Ju rikujtoj që në Shqipëri kjo vaksinë vazhdon dhe kryhet duke filluar nga mosha 0 vjeç për vite me radhë. Zoti Ulqinaku, unë ju falenderoj për këtë bisedë dhe përgjigjet që na dhat. Si është e ime, faleminderit. Do të flasim për të tjera zhvillime shtresa më e pabindur dhe njëkohësisht më e rrezikuara nga koronavirusi, pensionistët vijojnë të shkelin masat kufizuese. Shtresa më e rrezikuar ndaj virusit korona rezulton të jetë dhe ajo më e pabindura ndaj kufizimeve të qarkullimit. Pensionistët në Vlorë nuk ngurojnë as të shkojnë në radhë për të marrë pensionin dhe as të dalin për të bërë pazare. Disa prej tyre shprehen se nuk u është përgjigjur asnjë kërkesave të tyre për shërbimet e përditshme, ndërsa ka dhe nga ata të cilët thonë se kanë jetuar boll dhe nuk do të burgosen tani në pleqëri. Jo. Pse? Nuk e merrni dot leje? Jo, dalin vetë. Pa leje. Pa leje. Nuk keni frikë se do të penalizoheni për shkak të kësaj? Çfarë penalizimi? Është vendosur një masë gjobe. Ne jemi të mbyllur sa e plek do të marrë. Çfarë? Nuk keni tentuar që të 85 vjeç push me 10 prim. Nuk keni tentuar të komunikoni me institucionet për kacën? Valla des. I kam mbush ditë për ndeshur. Lërje pa maska, pa doreza. Pse keni dalë sot nga shtëpia? Për të psanisur ja kam atë maskën ja. Nuk na doli Edi. Nuk na doli asnjë njeri që të na. Ti të aplikoj. Unë telefonin vetëm zile kështu dhe Pavarësisht masave të marra nga pushteti lokal për të shërbyer në shtëpi pensionistëve, duke u dërguar lekët e pensionit, ushqimet dhe ilaçet, një numër i konsiderueshëm pensionistësh detyrohen të dalin vetë për të kryer nevojat e përditshme. Ministre e Mbrojtjes Olta Xhaçka ju përgjigj opozitës për tenderin e ushqimeve duke deklaruar se është bërë në përputhje me ligjin, por Selia Blu insiston duke akuzuar se qeveria po fshes skandalin e tenderit 1.5 milionësh. U dërguar lekët e pensionit. Ministri e Mbrojtjes Olta Xhaçka ka mbrojtur tenderin e ushqimeve si të ligjshëm. Nuk është pritur asnjë javë, por është vepruar menjëherë, deklaroi ajo. Procedura e prokurimit të ushqimeve të rezervave të shtetit është bërë në përputhje të plotë me përcaktimet ligjore dhe aktet nënligjore që krijojnë mundësinë e blerjes me afate të përshpejtuara, pikërisht për të përballur situata ekstreme të shkaktuara nga gjendja e fatkeqësisë. Në datë 26 mars, komisioni hapi ofertat dhe në datë 27 shpalli fituesin. Për analogji, i kujtoi kryedemokratit se kishte bërë të njëjtën gjë. Në rast se ka harruar, i kujtoi Lulzim Bashës se është një procedurë krejt e ligjshme dhe e njohur, e detyrueshme në rrethana emergjence dhe e përdorur edhe nga i vetë dikur ministër në raste emergjencash, shumë më të vogla dhe të lokalizuara nga kjo, siç ka qenë përmbytja e asaj kohe. Ky tender ju dha një kompani e kompjuterash në Maqedoninë e Veriut.
Nga selia blu reagimi për të tretën ditë me radhë nuk mungoi. Ish deputeti Enkelejda Libea i tha se në vend të transparencës, ministrja sulmoi me gjuhë rrejtjeje opozitën. Ju gjithë e dini, mbrojtja më e mirë është sulmi. Po sulmi me shpifje, vetëm se sa zbulon, se sa nervoz janë Rama dhe Gjaçka. Zbulon se po fshehin të vërtetën e skandalit me 1.5 milion euro të shqiptarve për ushqimet e njerëzve të nevojë, të cilat janë dhënë një kompanie kompjuterash pas një lidhje në Maqedoninë e Veriut. Sipas Alibeajt, SPAK dhe prokurori i përgjithshëm duhet të lënë karantinën dhe të nisin menjëherë hetimin e kësaj çështjeje. Kryeministri Rama njoftoi masa të tjera ekonomike për përballimin e situatës. Qeveria do të vendosë me akt normativ faljen e qerave për bizneset e vogla dhe familjarëve të regjistruar në punë, të cilët kanë ndalur punën për shkak të luftës. Sipas Ramës, kush ka humbur punën në të zezë dhe ka këtë hall, mund të përfitojë nga kjo masë vetëm duke denoncuar punëdhënësin. Ndërkohë që radhënësit do të ndalohen të kërkojnë pagesën mujore këtyre subjekteve ose do të penalizohen me gjobë sa 5 fishi i vlerës së qeras përkatëse. Falja e qerave ishte një kërkesë që është bërë nga i gjithë komuniteti i biznesit, por qeveria ka vendosur të favorizojë vetëm të vegjëlit, duke ndikur të njëjtën filozofi si deri tani atë të diskriminimit biznesit mesëm dhe të madh, pavarësisht se këta janë tatim paguesit me numrin më të madh të punonjësve dhe që kontribuojnë më shumë në buxhetin e shtetit dhe në ekonomi. Ndërkohë që të gjitha institucionet financiare ndërkombëtare si FMN, Banka Botërore, OECD-ja e të tjerë kanë bërë thirrje që qasja të jetë gjithëpërfshirëse, pra qeveritë e vendeve të prekura nga koronavirusi duhet të trajtojnë me lehtësi të gjitha bizneset, pavarësisht kategorisë së tyre. $125 persona rezultojnë të prekur nga COVID-19 në Kosovë. 13 raste të reja u konfirmuan vetëm gjatë orëve të fundit. Nga 45 raste të shtruara në spital, 35 raste janë në gjendje të qëndrueshme, ndërsa 8 raste janë në terapi intensive. Në Serbi, bilanci i viktimave ka shkuar në 28, ndërsa mbi 1000 raste me koronavirus janë konfirmuar në total. Presidenti Vučić paralajmëroi masa më të ashpra për të frenuar përhapjen e COVID-19. Në Maqedoninë e Veriut, bilanci total flet për 354 të infektuar me COVID-19 dhe 11 të vdekur deri më tani. Shifrat u rritën edhe në Greqi që raportohen 51 viktima dhe mbi 1400 të infektuar me koronavirus. Numri i viktimave mbetet i lartë në Itali, por përhapja e koronavirus vijon ulet ditë pas dite. Në 24 orët e fundit humbën jetën 760 persona, ndërkohë që numërohen 500 raste më pak të prekurish se një ditë më parë. Vjojmë të me të tjera informacione. Në një letër të hapur, presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen i kërkon falje Italisë për mungesën e mbështetjes në fillimet e pandemisë. Më vonë, në një konferencë për shtyp, ajo njoftoi se institucionet e Bashkimit Evropian dhe shtetet anëtare do të vënë në dispozicion një shifër prej 2.7 trilion eurosh për t'i ardhur në ndihmë ekonomisë në krizë. Bashkimi Evropian i kërkon falje Italisë për mungesën e mbështetjes në përballimin e pandemisë së koronavirusit. Europa po mobilizohet për krah Italisë, por duhet të pranojmë se në ditët e para të krizës, përballë nevojës për një përgjigje të përbashkët, shumë kanë menduar vetëm për problemet e tyre në shtëpi. Kështu shkruan presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen në një letër të hapur për italianët, u reflekton lidhur me ndërhyrjet e fundit. Ajo e shkuara, vëren ajo, ishte një sjellje dëmshme që mund të ishte shmangur, por tani Europa ka ndryshuar ritmin e saj. Në letrën e publikuar nga La Repubblica, von der Leyen thekson se Italia është goditur nga koronavirusi më shumë se çdo vend tjetër i bllokut. Jemi dëshmitar të së paimagjinueshmes, mira njerëz janë grabitur nga dashuria e të shtrenjtëve të tyre, mjekët në lot në repartet e spitalit, me fytyrat e mbytura në duar, një vend i tërë dhe pothuajse një kontinent i tërë i mbyllur në karantinë. Për shefen e Komisionit të BE-s, Italia është shndruar në burimin më të madh të frymëzimit për të gjithë. Mira italian, personel mjekësor dhe vullnetar janë përgjigjur thirrjes së qeverisë për të ndihmuar rajonet më të goditura, thot von der Leyen, ndërsa vlerëson kontributin e industrisë së modës që ndërpreu punën e zakonshme për të prodhuar maska mbrojtëse dhe dezinfektant për duart. Presidentja e Komisionit Evropian siguron se BE ka ndryshuar dhe se do të bëjë gjithçka që mundet për të garantuar sa më shpejt një përgjigje të koordinuar ndaj këtij problemi të përbashkët.
Bota po i afrohet shifrës 1 milion të prekur me Covid-19, ndërsa viktimat janë mbi 50.000. Organizata botërore e shëndetësisë është në alarm për përshkallëzimin e shpejtë dhe përhapjen globale të koronavirusit. Bota po arrin pragun e trisht të 1 milion të prekurve nga Covid-19, ndërsa viktimat janë mbi 47.000. Europa regjistron numrin më të lartë të vdekjeve me Itali në krye të listës, e ndjekur nga Spanja dhe Shtetet e Bashkuara. Përshkallëzimi i pandemisë dhe përhapja e shpejtë globale shqetëson Organizatën Botërore të Shëndetësisë. Ndërsa hym në muajin e 4 që prej shpërthimit të pandemisë, jam thellësisht i shqetësuar për përshkallëzimin e shpejtë dhe përhapjen globale të virusit. Përgjatë 5 javëve të fundit ne kemi dëshmuar rritje të madhe të numrit të rasteve, përhapje në gati çdo vend, territor apo zonë. Numri i viktimave është më shumë se dyfishuar javën e fundit. Në pak ditë do arrimi 1 milion të prekurit dhe 50.000 vdekjet. Kreu i OBSH-s bëri thirrje që më shumë ndihma të orientohen nga shtetet në zhvillim, përfshirë ato në Afrikë dhe Amerikën e Jugut, ku siç tha Covid-19 mund të ketë pasoja serioze sociale, ekonomike dhe politike. Sipas Gebreyesus është thelbësore që këto vende të jenë të mirë pajisura për të evidentuar, testuar dhe izoluar rastet, ashtu si edhe për të identifikuar kontaktet e personave të infektuar. Mbi 5.000 viktima nga koronavirusi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ndërsa të prekurit janë 228.000. Një numër rekord prej mbi 6.6 milion amerikanësh u regjistruan si të papunë javën e kaluar. Numri i viktimave të koronavirusit të ri në SBA i tejkalon 5.000 sipas të dhënave të përditësuara të Universitetit Johns Hopkins. Një shifër rekord prej 884 viktimash u shënua në 24 orët e fundit. Mes tyre ishte edhe një foshnjë 6 javëshe nga Connecticuti, e cila besohet të jetë viktima më e re e virusit deri më tani. Shtetet e Bashkuara kanë gjithashtu numrin më të lartë të personave të infektuar në botë, me mbi 216.000 të tillë. Rastet u shtuan me 25.000 në vetëm një ditë. Shteti më i prekur mbetet New Yorku, ku mbi 1.300 persona kanë humbur jetën. Vatra të reja po krijohen edhe në vende si New Orleans dhe Detroit. 75% e popullsisë amerikane janë në urdhrin e qëndrimit në shtëpi, me Florida, Georgia dhe Mississippi që u bashkuan të fundit listës. Zyrtarë amerikanë kanë thënë se deri në 240.000 vet mund të vdesin nga Covid-19, edhe nëse masat kufizuese do të zbatohen. Presidenti amerikan tha më herët se 2 javët në vazhdim pritet të jenë teje të vështira dhe se pritet humbja e mira jetëve njerëzore. Konstatimet dhe shifrat therse vinë mes raportimeve të Washington Post se rezervat e pajisjeve mbrojtëse dhe mjekësore të qeverisë federale janë pranë fundit. Duke e cituar zyrtarët të Departamentit për Sigurinë e Brendshme, gazeta thotë se kjo situatë ka bërë që qeveria federale dhe shtetet të hyjnë në garë për sigurimin e pajisjeve mbrojtëse. Administrata Trump pretendon se mund t'i sigurojë pajisjet dhe se ka në dispozicion $16 miliard për ta bërë këtë. Australia nisi testimin në laborator të 2 vaksinave në atë që është cilësuar si një hap i rëndësishëm në luftën kundër koronavirusit të ri. Faza e parë pritet zgjas 3 muaj, ndërsa që një vaksin funksionale të arrijë tek popullsia e gjerë do të duhen të paktën 18 muaj. Lajmi mirë vjen nga Australia, ku ka nisur testimin në laboratori 2 vaksinave eksperimentale kundër Covid-19. Të prodhuara nga Universiteti i Oxfordit dhe kompania farmaceutike amerikane Inovio, ato morën dritën e jeshile për testimin te kafshët nga Organizata Botërore e Shëndetësisë. Agjencia Kombëtare e Shkencës në Australi do të vlerësojë funksionalitetin e vaksinave dhe nëse ato do të jenë të sigurta për të u përdorur tek njerëzit. Faza e parë e testimit do të kërkojë të paktën 3 muaj dhe që një vaksin të shkojë tek konsumatorët e gjerë do të duhen të paktën 1 vit e gjysmë. Ne po I përmbahemi objektivit optimist të 18 muajve, por kjo natyrisht mund të ndryshojë, pasi ka shumë sfida teknike që duhen të I kaluar, por shpejtësia me të cilën ne po bëjmë përpara në këtë aspekt është mbreslëndse. Normalisht do të duheshin 1 ose 2 vite për të arritur në këtë pikë dhe ne e bëm në vetëm pak muaj. Një serie eksperimentesh po zhvillohen rreth botës aktualisht, I pari prej të cilëve në SBA një muaj më herët, por shkencëtarët në Australi thonë se ky do të jetë testi I parë gjithëpërfshirës që përdor një model kafshësh. Pritshmëritë janë që eksperimentet tek njerëzit të nisin më vonë gjatë këtij muaji ose në fillim të majit. Rezultatet e para të testeve tek kafshët pritet të bëhen publike në qershor.
Nëse do të jetë i suksesshëm, eksperimenti do të kalojë në fazën klinike dhe do të drejtohet nga laborator në vende të tjera të botës. Lufta kundër koronavirusit të ri është prioriteti të gjitha qeverive në botë, por kjo nuk vlen për Kosovën e mbetur pa një qeveri. Vëmendja e tij është zhvendosur drejt krijimit të një ekzekutivi të ri. Pas takimit zhvilluar me presidentin Thaçi, Ramush Haradinaj tha se është kundër zgjedhjeve në këtë moment dhe se nuk do të jetë pjesë e qeverisë së re. Mbajtja e zgjedhjeve në këto kohë do të ishte e parsyeshme, kështu shpreh kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Haradinaj, pas takimit të zhvilluar me presidentin Hashim Thaçi. Sipas tij, AAK mbështet krijimin e një qeverie të votuar në parlament, e megjithatë, ai përjashton mundësinë që të jetë pjesë e saj. Nuk është kohë reksesh për pushtet, ishin fjalët e Haradinajt. Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës mendon se më sigurt për Kosovën është me pas një qeveri të votuar në parlament së shpejti, pra kurdo që është e mujshme, se sa me vazhdu me gjendjen me një qeveri të shkarkume prej parlamentit. Njëkohësisht nuk e shohim pra të mujshme dhe në rregull shkuajnë zgjedhje në këtë kohë, pra me njëherë. As nisma social-demokrate nuk i do zgjedhjet e reja. Këtë e tha kryetari i saj Fatmir Limaj, pas takimit të zhvilluar me presidentin Thaçi. Në situatën në cilën jemi, duke marrë parasysh atë qëndrimin e grupeve politike tjera, nisma beson që presidenti, duke shfrytzuar kushtetutën, duhet të kujdesshëm të shiqoj mundësinë që të shmangë zgjedhjet e parakohshme. Lima i shtoi se kuvendi mund të shpërbëhet vetëm me shumicë të votave dhe sipas tij, qëndrimi i shumicës është që të gjendet një zgjidhje dhe jo të shpërndahet parlamenti për të shkuar në zgjedhje. Replikave politike nuk i shpëtuan as zyrtarët këtu në Shqipëri. Antari i kryesisë së Partisë Demokratike Oert Bylukbashi denoncoi kryeministrin Edi Rama për mos deklarim në formularin e dekriminalizimit të arrestimit të tij vite më parë në Bologna të Italisë. Episodi ishte rrëfyer nga Rama në një intervistë dhënë pak ditë më parë për Gazeta dello Sport. Rama ndërkohë ironizoi Bylukbashin duke thënë se bëhej fjalë vetëm për një sherr me një polic në aeroport. Ish deputeti i Partisë Demokratike Oert Bylukbashi denoncoi publikisht kryeministrin Edi Rama për falsifikim të formularit të dekriminalizimit. Duke ju referuar intervistës së dhënë nga Rama për Gazeta dello Sport në Itali, Bylukbashi tha se kryeministri deklaroi se vite më parë është arrestuar në Bologna sepse kishte kundërshtuar një punonjës policie. Kryeministri nuk e ka deklaruar këtë arrestim në formularin e dekriminalizimit. Në rast mos deklarimi, ligji dikton se ai humbet të gjitha funksionet publike, edhe si deputet, edhe si kryeministër, thuhej në denoncimin e ish deputetit të Partisë Demokratike. Bylukbashi, ish hartues i ligjit për dekriminalizimin, i kujtonte kryeministrit se dy ish deputetët Aqif Rakipi e Gledion Rehovica u larguan nga detyra për këtë arsye. Reagimi i kreut të qeverisë erdhi brenda 30 minutash. O zot, të lutem në gjunjë t'u japësh pak vaj për kandilin e trurit se u është fikur kret e nuk din ç'nxjerrin nga terri i gojës. Unë flas me mediat italiane për racizmin anti-shqiptar në Itali gjatë viteve 90, duke sjellë shembull një sherr me një polic në aeroport. Po këta flasin për formularin e dekriminalizimit, ku s'pas kam deklaruar ndalimin nga policia. O zot, pse nuk e patëm mendjen kur i krijove këta, po i lesi karabina pa mure, pa elektrik, pa ujë. Ndërhyr Zoti i Madh, se gjyna këta, po gjyna edhe ky popull që çfarë nuk dëgjon prej tyre. Bylukbashi u kundërpërgjigj me postimin e fragmentit të intervistës, ose në delirësi për ke gënjur median italiane, ose ke gënjur në formularin e dekriminalizimit, i drejtohej ai kryeministrit. Jemi sërish në transmetim të drejtë për drejtë, nderuar shikues, në këtë hapësirë speciale të ditarit kushtuar koronavirusit, ashtu si në minutat paraardhëse, ashtu dhe në edicionet e kaluara ditëve të tjera. Ne, siç keni vënë re, u kemi dhënë hapësirë ekspertëve, njerëzve të fushës, të cilët po përballen dhe po studiojnë, po trajtojnë gjithë këtë situatë, pacientët, por edhe të dhënat që dalin nga gjithë kjo situatë. Ne kemi një tjetër komunikim të drejtë për drejtë. Kam kënaqësinë të bisedoj me zotin Arjan Mezini, pneumolog, është me ne në këtë komunikim të drejtë për drejtë. Mirëmbrëma, zoti Mezini, dhe faleminderit që jeni me ne. Mirëmbrëma, faleminderit juve për ftesën. Ju jeni një mjek pneumolog dhe njihni mirë vështirësitë që
po sjell një virus i tillë për pacientët, si do ta vlerësonit situatën? Sigurisht është një virus i ri me cilin organizmi konfrontohet, po themi, për herë të parë, dhe duke qenë një virus i panjohur, sigurisht problemet shëndetësore, sidomos në atë grup moshë popullate, siç është mosha e tretë apo personat me sëmundje bashkëshoqëruese që në vite do ndopsojnë imunitetin e njeriut është shumë serioz. Në kuptimin e dëmit që i krijon shëndetit duke deri në fatalitetet. Ka vetëm një rrugë zgjidhje, rrugëzgjidhja jo vetëm për ne, sepse sigurisht ne kemi mësuar shumë nga eksperienca e Kinës, eksperienca e Italisë, që janë masat restriktive me distancimin social. Sepse kjo pandemi tregoi dhe botës që ka sisteme, po flasim për vendet shumë zhvilluara, që kanë sisteme shëndetësore jashtëzakonisht stabile, jashtëzakonisht konstruktuara mirë, që ishin të paafta për ballonin. Imagjino për sistemin tonë shëndetësor, i cili është shumë i brish, po themi, do ishte një problem shumë i madh. Prandaj masat që u morën unë i quaj të drejta, masat restriktive, që ishte distancimi social, izolimi i grup moshave që ne përmendëm më përpara, që përbëjnë riskun më të madh. Dhe shpresojmë që po të vazhdojmë kështu, besoj do e mbyllim sa më pak dëmet mundshme. Sipas të dhënave, në Shqipëri, në vendin tonë, vdekshmëria në raport me të infektuarit është 5.8%, diku tek 1% më e lartë se në të gjitha vendet e tjera. Pse ndodh një gjë e tillë? Këtë nuk mund ta themi akoma, sigurisht që ky është një gjë që duhet studiuar ndoshta më mbrapa, por sepse përshtypja ime, unë nuk jam ekspert epidemiolog, do të kuptohemi, por përshtypja ime është që ne testojmë pak dhe kryesisht testojmë raste që kanë klinik. Atë që në botë sot njihet 20% që atyre të prekurve që bëjnë klinik dhe 8% deri në 8% bëjnë komplikacione të rënda, siç është pneumonia bilaterale me insuficiencë respiratore apo ARDS apo distresi respirator. Kështu që kjo është për të parë. Ndoshta nga numri i pak i testimeve ne akoma po themi kemi lokalizuar ose kemi gjetur atë pjesë të cilët shfaqin simptoma. Megjithatë, duhet parë pastaj rast pas rasti dhe raste që kanë humbur jetën, kartelat e tyre personale për të kuptuar më shumë. Ka disa javë që është dileme madhe, por në të njëjtën kohë dhe debat, përdorimi ose jo i maskës. Cili është mendimi juaj? A duhet mbajtur maska? Unë për veten time kam shprehur dhe në studio të tjera që maskat duhet mbajtur. Aq më tepër studimet e kohëve të fundit po e tregojnë, sepse ky është një virus që shpërndahet me anë të ajrit ose aerogjen. Dhe sigurisht, ndoshta sistemet shëndetësore u kapën pa përgatitura dhe rekomandimi ishte patjetër për personelin shëndetësor që është kontakt drejt për drejt, por koha po tregon që dhe nga studimet e fundit të CDC-s apo në orientimet që janë dhënë në vende të tilla si Austria apo Gjermania që mbajtja e maskës ndihmon, sepse ndihmon në ruajtjen e asaj kurbës që ne përpiqemi ta kemi sa më kodër ose sa më të sheshtë për të penguar sadopak po themi zinxhirin epidemiologjik shpërndarjes këtij virusi. Kapacitetet e shëndetësisë shqiptare janë ato që janë, ju pak më herët i përmendët në argumentimin tuaj, por krahasuar edhe me vendet e rajonit, testimet këtu tek ne mbeten të ulta, të konsiderueshme të ulta. Pse nuk kryen më shumë testime? Nuk ka kapacitete, pra është thjesht kjo çështja apo është çështje strategjie nga Instituti i Shëndetit Publik? Unë i kam parë pak vendet e rajonit, sidomos Maqedoninë, Malin e Zi, kryesisht, dhe shoh që atje nuk është se bëhen shumë testime. Po themi testime në masë. Nuk e di si është në raport me ne, sa më shumë kryen apo nuk kryen. Por ajo që vë re është për mua bëhen testime në një numër jo të kënaqshëm. Kjo ndoshta ka bëhet me një ndërhyrje, zoti Mezini. Diku nga fillimi i javës, Mali i Zi, duke qenë se e përmendet, ka qenë rreth 6.000 testime. Sot ne nuk jemi afruar tek 2.000, pra jemi diku tek 2.000. Okej. Shiko, sigurisht standardet e testimit janë ato që rekomandon OBSH-ja, testo, por shembulli më i mirë që ne duhet orientohemi, sigurisht marrim të mirat sa më shumë të mundshme, kuptohet dhe brenda kushteve financiare që kemi, sepse jemi vend i varfër, është Gjermania. Testimi në mas, testimi horizontal dhe kapilar mundësisht, bëhen 500.000 teste, do shkohet në 700.000 teste në javë, dhe kjo shërben për krijuar një pasqyrë sa më të përafër, se ku jemi me shtrirjen e këtij infeksioni, dhe nga ana tjetër na shërben dhe për të identifikuar persona që janë të prekur, kanë shenja klinike dhe për të orientuar drejt shërbimit mjekësor më të afërt në zonat rreth për rreth tyre.
Pa tjetër e mira do ishte që ne të testonim më shumë, sepse do kishim ndoshta edhe një kuadër më të sakt pasqyrës se sa i shtrirë është ky infekcion, sa veta janë prekur, se sa përqindje është e prekur, dhe ndoshta kjo do shërbente në fundin e kësaj pandemie për të kuptuar për të bërë dhe atë variablin se deri sa mund të jetë përqindja e popullsisë afektuar nga ky infekcion. Ju përmendet dhe OBSH-n në konferencat e her pas hershme dhe të një pas njëshme që bën zyrtarët e OBSH-s apo edhe vetë shefi OBSH-s, është thënë testoni, siç përmendet dhe ju, po ndërkohë është përmendur dhe fshehja e shifrave apo e rrethanave ose situatave. Mendoni se ndodh kjo në shtetet caktuara ose edhe tek ne? Jo, këtë nuk mund ta them, unë po nisem po themi me vendet më të zhvilluara të Europës, po flasim për Italinë, Francën, Gjermaninë, Anglinë e kështu me radhë. Nuk besoj se ato janë shoqëri që mund t'i lejojnë vetes për të nxefur shifrat ose mënyrën se si po shkon kjo në pandemi në vendet e tyre . Në spitalin tuaj, për të rikthyer në vend, në spitalin tuaj pak ditë më parë është kryer ndërhyrja e parë kirurgjikale një personi të prekur me virusin pandemik. Apo jo, mund të na tregoni pak më shumë detaje nga operacioni dhe si është gjendja e pacientit? Unë nuk jam mjek kirurg që të flas për detajet e operacionit, por mund të them që operacioni ka shkuar goxha mirë. Ishte një vajzë 18 vjeçare nga Lezhë, e infektuar me Covid, po themi në gjendje të mirë shëndetësore dhe problemi ishte inflamacioni i apendicitit, i cili u operua në spitalin tonë, sepse gjithë operacionet, po themi për pacientët që janë të afektuar nga ky infekcion tashmë do kryen në spitalin universitar Shefqet Ndroqi. Gjendja është shumë e mirë, absolutisht, dhe paktën deri dje që unë kam informacion, gjendja ka qenë shumë e mirë. Epidemia kishte marrë një lloj forme në Kinë, zoti Mezini, duket se jo vetëm Shqipërinë, po edhe gjithë Evropën e gjeti të papërgatitur, mund të themi, dhe rastet e mjekëve të prekur, rasti i mjekëve të prekur është shumë i lartë. Si mund ta komentoni të gjitha këto? Sigurisht besoj që një përqindje e madhe ka të bëjë me atë stresin në punë, me punën e ngarkuar që ka personeli shëndetësor, që ndodhin dhe këto pakujdesi. Por ju përmendët që epidemia kishte filluar dhe në Kinë dhe po themi dhe pjesën evropiane e kapi ose gjithë botën e zhvilluar është një lloj pandemie që e kapit pa përgatitur. Më lejoni që them me anë televizionit tuaj që këtu filluam të kuptojmë për shembull kush janë vendet me sisteme shëndetësore goxha të konsoliduar ku si thua shëndeti publik është pronë e shtetit dhe jo e privatizuar. Dhe rastet më shembull që mund merren është Gjermania, Suedia, vendet nordike apo Korea e Jugut. Dhe kjo na bën të kuptojmë se sa i rëndësishëm është shëndeti publik dhe si duhet i përqasemi atij po themi mbasi kjo pandemi të mbyllet Dhe ky është dhe një apel dhe për ne që duhet kemi komplet një qasje ose një rishikim tjetër se si duhet funksionojë shëndetësia ke ne dhe sa mirë e financuar duhet jetë dhe sa e rëndësishme është për të mos gjendemi më të papërgatitur në situata të tilla, jo vetëm për ta parandaluar, patjetër por edhe në kapacitetet që ne ofrojmë në shëndetësi. Në spitalin tuaj kanë qenë mjekët e parë të prekur nga Covid-19 pas atij momentit parë që u gjeti të papërgatitur. Cilat janë masat që janë marrë për stafi mjekësor? Vazhdojnë të kryejnë teste tek personeli? Ne kemi pasur diku ke 13 ose 14 personel shëndetësor, ku përfshihen mjek, infermier, personel ndihmës të afektuar nga ky virus. Momentalisht, sigurisht ne jemi kthyer tashmë në spital Covid-2. Nuk presim raste pneumologjia, ato do ndërgohen drejt spitalit e Elbasanit dhe sigurisht që sjellja ose qasja jon tani është komplet ndryshe. Dhe po themi ajo mënyra se si i përqasemi është totalisht siç duhet përqasemi përkundrejt këtij infeksioni. Padyshim që edhe për ju kjo është një përballje e re me një situatë pazakontë, pa njohur, por nëse për shenjat që kemi mësuar për simptomat e para, kemi të gjithë pak informacion tashmë, si zhvillohet më tej sëmundja? Cilat janë simptomat e të smurëve? Shiko, simptomat kryesore janë ato që dim me temperaturë 37,5 deri në 39, me koll, fillimi i vështirësisë frymare që është shenja e alarmit. Pastaj sigurisht ka pas dhe njerëz me simptoma më të lehta ose simptoma jo shumë tipike, po themi që nga ato çrregullimet gastrointestinale dhe deri raportohet tani që në fund të dekursit të sëmundjes njerëz që kanë humbur dhe shijen dhe nuhatin. Patjetër, sigurisht
po themi, pacientët do që e kalojnë, po thojnë pas simptoma fare, do në është grupi dhe kryesore, do që t'jemi të qartë, 80% që as nuk e kuptojnë, do që janë bartës e këtij virusit, dhe është dhe problemi kryesor, sepse ata transmetojnë më tepër sa personat që kanë simptoma, sepse personat që kanë simptoma izolohen ose paraqiten, po themi pranë shërbimit shëndetësor dhe kuptohet që vëmendja është më e madhe. Duhet të jemi të kujdesshëm, në qoftë se do po themi një kohë ose një temperaturë duhet na shqetësoj patjetër, po nuk duhet na alarmoj. Por duhet të jemi të kujdesshëm, do të si thua të marrim një kujdeset veçantë në qoftë se do në vëmë re fillimin e simptomave, siç është mos ngopja me frymë ose ajo që quhet një ndjenjë rëndese në fazën e kraharorit, patjetër pastaj duhet i drejtohemi shërbimit shëndetësor në mënyrë të kontrolluar. Jo, shkojmë në çdo spital, por duke marrë 127-ën. Po, sidomos ata qytetarë ose njerëz që kanë një komplikacion në rrugët respiratore, a mund ta ngatërrojnë një situatë me COVID-19? Ekziston mundësia? Po, patjetër. Po flasim don COVID-i, problemin kryesor e jep mushkriet, tashmë e dim të gjithë, sidomos me atë që quhet pneumonia bilaterale ose pneumonia atipike, që mund të jetë si me mungesë të oksigjenit ose pa mungesë të oksigjenit. Pikërisht janë personat që duhet i drejtohen shërbimit spitalor në mënyrë të kontrolluar, siç e përmenda edhe pak më përpara, sepse janë dhe personat më të rrezikuar për të bërë komplikacione akoma më të rënda. Sot në spitalin tuaj kanë mbërritur pajisje të reja respiratore, apo jo? Nëse nuk gaboj janë 5 pajisje të reja. Referuar dhe këtij zhvillimi, a jemi në gjendje ta përballojmë këtë situatë pazakont? Shiko, ideja është masat që janë marrë duket që po japin efektin, do që si thua kjo pandemi të mbahet e kontrolluar do dhe tek ne, sepse nuk ka sistem shëndetësor në që të do liej pa kontrolluar do që të funksiononte do dhe mos kolapsonte. Siç po shkon deri tani, besoj që po, do nuk është se nëse vazhdojmë gjithmonë me këtë përkujdesje dhe me këtë distancim që po ruajmë deri tani, besoj që do jetë e kontrollueshme dhe besoj që nuk do mbyllet me dëme thelbësore. Zoti Mezini, siç është bërë ditur, përveç moshave madhore, COVID-19 nuk ka kursyer as fëmijët. Çfarë informacionesh keni? Sa fëmijë janë aktualisht prekur? Të paktën përditësimi i fundit ka folur për 8 fëmijë. Dini, keni informacione për ecurinë e terapisë që ata mund të kenë zhvilluar apo gjendjen e tyre? Unë kam këtë informacion që keni dhe ju dhe me sa di unë nuk është se është referuar që asnjëri nga këta 8 fëmijë do të ketë nevojë për kujdese spitalore. Pra paraqiten në gjendje të stabilizuar. Thjesht mbahen në vrojtim nëpërmjet komunikimit me mjekët apo jo? Mjekun pediatër në këtë rast. Sot ndërkohë është deklaruar Task Force bën ato përditësimet e veta dhe autoritetet shëndetësore bëjnë komunikimin e vet me mediat se do të ketë testime vetëm tek personat që kanë simptoma dhe përfshirë dhe pjesën e grup moshës mbi 60 vjeç. Pse zgjidhet kjo politikë? Këtë nuk ta them dot, do më mirë do të pyesin një mjek, do në epidemiolog, nëse doni mendimin tim, testimi duhet të jetë sa më i gjerë dhe sa më horizontal. Sepse kur pyesim sigurisht kjo bëhet për ekspertët e ndjekur shëndetësisë, zinxhirin epidemiologjik në bazë të kontakteve të personit që po themi diagnostikohet me COVID me anë të tamponit dhe patjetër deri tani ka funksionuar me sapo kuptoj donjë që janë testuar vetëm ata që kanë shenja klinike. Në fakt, kur komunikojnë autoritetet na thonë që këto janë këshillat edhe nga ekspertët dhe pak a shumë e njëjta gjë na vjen nga ekspertët. Në këtë rast ju jeni një ekspert, zoti Mezini. Pra keni dhënë ju këshilla, le të themi për mënyrën se si do. Unë jam nuk jam epidemiolog, megjithatë me aq sa unë lexoj ose po themi kjo situatë na bëri që të lexoj më shumë në një fushë tjetër, siç është epidemiologjia, patjetër rekomandimi paktën ato vende që kanë pasur sukses në kontrollin e infeksionit dhe pa masa shumë drastike ka qenë testimi masiv. Sa i takon pajisjeve, kiteve për kryerjen e analizave, ka mungesa për to? Do të kërkohet ndihmë? Këtë nuk e di, nuk mund t'ja them, do në numri i kiteve që është në gjendje, një lajm diku lexova që shmar po themi edhe një sasi kitesh që po vjen nga Kina, me anë të ambasadës kineze. Patjetër, po unë do thosha edhe një gjë, që është shumë e rëndësishme, testimi i personelit shëndetësor, si po themi janë ata personat që janë në vijën e parë të frontit, nëse do i quajmë kështu, dhe probabiliteti që ne të kemi personel shëndetësor do të afektuar përveç atyre që dim ndoshta është shumë më i madh.
Dhe sot në Gjermani rekomandohet dhe po bëhet, po kryet testimi i personelit shëndetësor jo janë apo s'janë pozitiv, po themi me Covid, me tamponin e famshëm, sepse ti mund mos jesh sot, po mund t'jesh nesër. Po pikërisht për të identifikuar atë grup personeli shëndetësor i cili tashmë don e ka kaluar këtë infeksion dhe ka krijuar atë që quhet mekanizmi imun i mbrojtjes. Dhe ky do ishte ai grup personeli që do shërbente për ta përdorur pa hezitim në trajtimin e këtyre pacientëve dhe në survejancën e këtyre pacientëve, sepse punohet më lirshëm. Besoj dhe ju e keni dëgjuar që Gjermania ka një plan tjetër që është ai dhe i testimit masiv popullsisë, me këto që quhen antikorpet serike, cirkulatore, që krijohen në gjak mbas kalimit të infeksionit, sepse kjo do krijojë edhe një kuadër shumë të qartë se sa përqind e popullsisë është afektuar, ai që quhet imuniteti i tufës, dhe në bazë kësaj qeveria gjermane do programojë dhe masa restriktive se si do jenë ose personat që do lejohen të dalin në punë pa problem e kështu me radhë. Kështu që unë do thosha po këmgull dhe njerë sigurisht nuk kemi Gjermania, nuk e kemi këtë mundësi, por në qoftë se ne kemi testet të konvaliduara që e kanë kaluar atë certifikimin, e mira do ishte që të paktën personeli shëndetësor të ishte testuar kë kemi imun dhe si mund ta përdorin për spitalet tona apo qendrat shëndetësore. Në këtë rast mund të thuhet që mjekët kanë nevojë për testim më të shpeshtë, pra një frekuencë më të shpeshtë, sepse ju po thoni që vërtet mund të rezultosh negativ pas një testimi, por ekziston risku që ta marrësh për shumë pak kohë, pra shumë shpejt. Shiko, janë dy strategji, testimi vazhdimisht i mjekëve në spitalet, sidomos në ato spitale që trajtojnë pacient me Covid, testimi me tampon që ju e njihni tashmë, ai që quhet real time PCR. Por sigurisht kjo ti mund t'jesh sot i pa infektuar, por nuk do të thotë që nuk infektohesh nesër. Ajo që kërkoj unë, po themi ose mendoj, dhe jo se e kërkoj unë, po është një rekomandim shumë i mirë i ekspertëve gjermanë të epidemiologjisë, një nga njerëzve, për shembull, Christian Drosten është një nga profesorët më të mëdhenj virologjisë, është po themi krijuesi i testit parë për SARS-CoV-1. Rekomandimet të atij dhe të institutit që kontrollon infeksionet në Gjermani, institutit Robert Koch, është momentalisht të testohen mjekët, ai grup mjekësh ose personeli shëndetësor, jo vetëm mjek, që e ka kaluar këtë infeksion dhe ka krijuar atë imunitetin, është ai që mund përdoret pa hezitim në vijën e parë, po themi, qoftë të trajtimit të pacientëve, qoftë të survejancës së tyre, sepse nuk ka risk për të riinfektuar. Pak ditë më parë, zoti Pipero na tha se është një lajm i mirë ose ka informacione dhe reagime të mira nga vaksina e tuberkulozit në të gjithë këtë situatë. Çfarë mund të na thoni, zoti Mezini? Po, e di, është një artikull që dhe unë vetë kam lexuar, sidomos është i Institutit Max Planck në Gjermani, që thuaç drejtën është një institut mjaft prestigjos, një institut që ka nxjerrë 33 nobelista në vite, por nuk është hipotezë, por nuk është se ka vërtetim shkencor. Ideja e vaksinës së tuberkulozit duhet kuptojmë që tuberkulozi nuk është virus, por është bakter. Dhe është ajo BSG e famshme që ju e keni dëgjuar, ku gjithë fëmijët sidomos në vende që kanë probleme me tuberkulozin, siç ka qenë Shqipëria, po themi që nga 45-a dhe në ditët e sotme, ne kemi rastin e tuberkuloz, që vaksinohen gjithë fëmijët. Duhet kuptojmë që vaksina tuberkulozit me kalimin e viteve e ul potencën mbrojtëse Dhe sigurisht mendohet që ajo krijon një mbrojtje jo specifike, një mbrojtje të përgjithshme dhe studimet janë bërë kryesisht në Afrikë, duke pasur parasysh që aty kemi her pas here përsëritjet e epidemive. Dhe ajo që unë lexoja në faqen e këtij instituti, Max Planck, është që për shembull për ethen e verë, është një lloj virusi, që krijon probleme në Afrikë, si thua një grup popullate ishte vaksinuar me vaksinën e tuberkulozit dhe një grup popullate jo, dhe u pan ndryshimet ku te ky grup që ishte vaksinuar me këtë vaksinë, problemet ishin shumë të pakta dhe komplikacionet shumë të ulta se sa te grupi i cili nuk ishte vaksinuar me këtë vaksinë. Ju thash që kjo është një hipotezë ku dhe në Gjermani dhe në Hollandë po mendohet që të vaksinohet si personeli shëndetësor për të qenë sa më i mbrojtur, ashtu dhe mosha e tretë apo ata grup pacientësh që kanë smundje kronike dhe janë më të riskuar nga kjo pandemi, është hipotezë, ka ndoshta një farë baze po themi në këto studime që nuk janë të kompletuara dhe nuk janë vërtetuara shkencërisht, kështu që ngelet akoma në kuadrin e hipotezës. Se sa do vërtetohet, unë këtë nuk e di. Nëse vërtetohet, duke marrë parasysh që Shqipëria aplikon ende vaksinën, apo jo? Po, duhet të ndihemi me fat. Mund ta themi këtë, nëse kjo hipotezë shkon drejt vërtetësisë? Patjetër pse jo. Ndërkohë, medikamentet që po përdoren në të gjithë këtë, çfarë përditësimesh keni, zoti Mezini?
Ja, flitet se janë 4 medikamente të aprovuara, të paktën ose të lejuara, po përdor këtë fjalë. Kjo shprehje të lejuara është më e saktë sepse aprovuar është çik vështirë sepse çdo medikament kërkon një kohë të gjatë, do në 3 faza studimesh derisa të aprovohet nga ato që quhen agjencitë që i certifikojnë këto medikamente, siç është FDA-ja në Amerikë apo në Europë. Ka mendime të ndryshëm në kombinacionet e preparateve, por ajo që duhet të dim është se jemi akoma pa... Shiko, do ishte shumë e thjeshtë nëse ne do kishim medikamente certifikuara që veprojnë me efikasitet, sepse sigurisht do ishim shumë të qetë dhe ne si mjek. Problemi tek ne mjekët është se i ndodhemi përpara, po themi, po i quaj po përdor terma lufte, mua nuk pëlqen ti përdor shumë termat e luftës përpara, po shkojmë përpara në një luftë me armët jo të adekuate për këtë luftë. Sigurisht flitet po themi për kombinimin e azitromicinës ose me atë preparatin që në popull njihet gjithë si antimalarik. Ka mendime ndryshme për antiviral të ndryshëm, siç është Avigani që përdoret në Japoni dhe mendojnë që ka pasur më sukses, ose antiretroviralet që përdoren për pacientën e HIV/AIDS. Ka studime të ndryshme, po themi, po dhe këto studime janë të kufizuara sepse është një numër të kufizuar pacientësh. Shpeshherë është ajo vendimi që merr mjeku në bazë gjendjes pacientit se si do përdoren, dhe çfarë do përdoren. Gjithë kjo bëhet nëpërmjet një protokolli, le të themi, shtetëror, pra janë autoritetet ato që e lejojnë apo jo? Këto janë sigurisht janë protokolle. Sa hapësirë ka një mjek për të vendosur çfarë do të përdor? Jo, nuk është se ka shumë hapësirë, po themi janë protokolle gjysmë të aprovuara, kur them gjysmë të aprovuara që është bërë një konsensus klinik mbas eksperiencës që është bërë deri tani. Për të kuptuar protokollet do të ato që quhen guideline në trajtimin e çdo sëmundje, jo vetëm po themi në rastin e kësaj pandemie, janë protokolle të mirë certifikuara nga studime të mëdha. Në këtë rast ne nuk e kemi këtë mundësi sepse kemi vetëm 3 muaj që ne njihemi me këtë problem dhe po i quajmë gjysmë protokolle në bazë të eksperiencave që janë bërë në vende të ndryshme siç është Kina kryesisht dhe Italia, por që dhe po ta shihni ka pasur her pas here mendime të ndryshme. Kështu që prandaj po them ajo është vendoset nga një grup mjekësh që ndjekin atë pacient në atë moment se pacienti si po reagon përkundrejt një terapie të caktuar që mendohet të aplikohet. Laboratorët besoj në të gjithë botën janë duke punuar të gjithë për të njëjtin qëllim. Besoj edhe medikamentin dhe edhe vaksinën apo jo. Keni ju një parashikim ose nga përditësimet ose update-et shkencore që keni, çfarë parashikimesh ka kohore le të flasim, Shiko, shpresojmë që po themi diku lexova që enzima kryesore e këtij virusi është arritur të çkodohet. Është pikërisht ajo që bën të mundur po themi hyrjen brenda në qelizë të këtij virusi dhe pastaj replikimin e tij. Sigurisht nëse flitet për çkodim të enzimës, dhe shpresat për të gjetur medikamentin që e frenon plotësisht janë shumë të mëdha. Por sigurisht duhet kuptojmë që vaksina është zgjidhja përfundimtare e kësaj sëmundje. Po punohet fort në shumë drejtime, dhe me financime të paimagjinueshme. Biles po shkelen dhe ato që quhen protokolle se si licencohet një vaksinë, që kërkon kohën e vet, zakonisht që nga momenti i fillimit të eksperimentimit deri kur një vaksinë bëhet e aplikueshme, zakonisht kalojnë 12 deri në 18 muaj. Ktu po shkelen ca rregulla, natyrisht duke në radhë parë duke marrë në konsiderat mbrojtjen e shëndetit, sepse nuk mund të përdorin një vaksinë nëse ajo do na japi problemet shëndetësore. Shpresojmë që fundi vitit ose mesi i vitit tjetër të kemi një vaksinë në dispozicion. Zoti Arjan Mezini, unë ju falenderoj për këtë bisedë dhe përgjigjet që dha. Faleminderit juve. Ecim me teme të tjera, zhvillimet nderuar shikues. Policia e shtetit dorëzoi në prokurori një denoncim për kontrabandë dhe për hapje të panikut nga 2 subjekte private spitalore në vendin tonë. Referimi është bërë nga njësia e krimit ekonomik pranë organit qendror të akuzës në datën 1 prill. Zyrtarisht, prokurorët thonë se nuk e kanë bërë ende vlerësimin e materialit. Situata e pandemisë që ka përfshirë vendin, ka sjellë uljen e kriminalitetit, por ka shtuar rastet e abuzimeve në sektorin privat dhe të shtetëror. Një prej tyre është referimi që Policia e Shtetit ka bërë pranë Prokurorisë Tiranë për përhapjen e informatave të rreme që sjellin panik, por edhe kontrabandë të mallrave të tjerë nga një subjekt spitalor privat. Prokurorët thanë se ende nuk e kanë vlerësuar materialin e referuar nga Departamenti i Policisë Kriminale për të vendosur nëse do të regjistrojnë procedime timor ose jo. Ajo që konfirmohet zyrtarisht është fakti se janë 2 referime
për përhapje paniku nga ana e policisë kriminale. Burime pranë Drejtorisë së Krimit Ekonomik në polici thanë se materiali i dorëzuar në prokurori më datë 1 prill ka të bëjë me veprime të dyshuara, si të kryera nga administratori i një laboratori privat, i cili ka futur në treg reagent që përdoren për testin COVID-19 dhe të pacertifikuara nga Instituti i Shëndetit Publik. Një pjesë e këtyre reagentëve janë blerë nga spitali privat për të hedhur në treg përkundrejt shumave nga 150 deri në 300 euro. Policia kriminale ka dorëzuar të dhënat edhe për doganjerë, të cilët dyshohet se kanë kryer zdoganimin e mallit, pavarësisht se këto produkte janë deklaruar si dhuratë nga Kina. Mirë, rikthehemi sërish bashk për të parë dhe për të kuptuar më mirë situatën. Do të shohim tani situatën nëpërmjet grafikëve, nëpërmjet shifrave dhe pse jo të gjejmë tregues të gjithë kësaj situate ashtu siç sjellin edhe këta grafik të cilët unë kam pas shpinës. Grafiku në fjalë që po shohim këtu në këtë mur tregon testet e kryera, të cilat në total deri më tani janë 1919 dhe raste totale, duke krahasuar rastet e reja, rastet totale dhe testet në ditë sipas ditës që nga dita e parë kur u raportua pacienti i parë në Shqipëri me koronavirus, me COVID-19 dhe deri më sot kur janë raportuar 18 raste të reja pas më lini të saktësoj 96 testimeve për të qenë sakt pra në 24 orë. Ky është pra mënyra se si raportohet dhe nga task forca, pra raportohen testimet që bëhen në një ditë dhe pacientët e rinj referuar shifrës se një ditë më parë. Atëherë, shohim datën 9 mars ku siç thash është raportuar pacienti, 2 pacientët më saktë parë në vendin tonë me koronavirus. Kanë qenë rastet e reja 2 në total, po ashtu 2 dhe testet në mos gabohem kanë qenë 4. Një ditë më vonë kanë qenë testet zhvilluara 51, raste në total kanë qenë 10, ndërsa raste të reja kanë qenë si rrjedhoi 8. Pra, nëpërmjet ngjyrës kuqe, portokalli dhe gri, ne kuptojmë raportin nëpërmjet testeve të kryera në një ditë dhe rasteve të reja dhe gjithashtu rasteve në total. Pra, vija e kuqe tregon rastet në total. Në datën 11 mars kemi pasur 12 raste në total, shtohen 2 raste të reja. Shohim vijën e verdhë që ka një luhatje goxha të konsiderueshme në raport me një ditë më parë. Pra kemi 127 testime në një ditë. Një ditë më vonë ulet numri i testimeve, kemi 57 të tillë. Numri total i personave me koronavirus, me COVID-19 shkon në 23 dhe rastet e reja si rrjedhoi kemi 11. Pra, ky është raporti i datës 12 mars, 57 testime, nga të cilat kanë dalë 11 raste të reja, gjë që bën rritjen e bilancit total në vendin tonë. Një ditë më vonë, datën 13 mars, kemi 10 raste të reja. Numri sërish rritet, numri total, por gjithashtu është rritur edhe numri testimeve. Në datën 13 mars, në raport me 24 orë në fundit, ishin kryer 159 testime. Shohim datën 14 mars, ka një rënje shumë të madhe të numrit të testimeve. Nga 159 një ditë më parë, janë kryer 48, pra mbi 100 e pak raste, më pak se sa një ditë më parë janë kryer në datën 14 mars. Kemi 5 raste të reja, rritet bilanci total dhe shkon në 48. Në datën 15 mars kemi një numër goxha të ulët, 27 testime janë kryer totalisht pra në 24 orë dhe rastet e reja janë raportuar 4 nga autoritetet shëndetësore atë ditë dhe numri total shkoi në 42. Më tej, në datën 16 mars kemi 9 raste të reja dhe janë zhvilluar 31 testime, raste totale të prekurit, pra total në bilancin e të gjithë vendit shkojnë 51. Një ditë më vonë, datën 17 mars, shkojmë në 55 të infektuar me COVID-19 në vendin tonë, janë zhvilluar 42 teste dhe bilancit janë shtuar 4 raste të reja.
Mëtej, në datën 18 mars kemi 4 raste të reja, shkojnë në 59 totali i të gjithë vendit, pra raporti total i të prekurve me koronavirus, dhe ndërkohë në 24 orë ishin zhvilluar 60 testime. Pra nëpërmjet këtyre shifrave po kuptojmë se si ka qenë raporti i testimeve dhe i të prekurve të rinj. Deri në datën 18 mars, dy pikat më kulmore të testimeve kanë qenë data 11 mars, ku janë kryer 127 testime, dhe data 13 mars, kur janë kryer 159 testime. Eci mëtej, në datën 19 mars kemi shtimin me 5 raste të reja, pra jemi në këto nivelet për afërta, pak a shumë. 5 raste, 4 raste, bën diferencë, data 16 që shkon 9, prap kemi në 17 mars 4 raste, 18 mars po prap 4 raste, dhe në 19 mars kemi po prap 5 raste. Në 19 mars, totali shkon në 64 të prekur në të gjithë vendin ton, dhe janë kryer, sipas raportimit zyrtar, 32 testime gjithsej. Në datën 20 mars shtohen 6 raste, pra mbetemi pak a shumë në të njëjtat nivele. Shtohen 6 raste të reja, totali në të gjithë vendin shkon 70 të prekur, ndërsa testimet në 24 orë ishin 35. Shtohet më pas në 21 mars shtohen 6 raste, janë kryer 46 testime, në 22 mars shtohen 13 raste, kemi një ngritje të kurbës së rasteve të reja në vendin ton, jemi diku në gjysmën e periudhës së prekjes së vendit ton, pra futjes dhe përhapjes së koronavirusit tek qytetarët shqiptar. Pra, fillon një rritje në datën 22 mars e rasteve të reja në raport edhe me testimet që bëheshin. Në 22 mars janë zhvilluar 33 testime, ngrihet raporti total, shkon në 89, siç thash janë 13 pacientët e rinj që i shtohen të gjithë situatës me koronavirusin në Shqipëri. Një ditë më vonë shtohen 15 raste të reja, 45 testime zhvillohen, ndërsa totali i të infektuarve dhe i të prekurve ose i të sëmurve me COVID-19 shkon në 104. Eci mëtej, në 24 mars kemi sërish një rritje të kurbës të prekurve të rinj, pra në 19 shkon në datën 24 mars. Kemi 19 të prekur të rinj, rritet gjithashtu dhe numri i testimeve, shkon në 74, ndërsa totali i pacientëve me COVID-19 prek shifrën 123. Në datën 25 mars, numri total i të prekurve dhe i të sëmurve tashmë me COVID-19 shkon në 146. Kemi sërish një rritje të numrit të testimeve, shkon në 111 kjo procedurë, ky testim në vendin ton, dhe po prap kemi gjithashtu një rritje të prekurve të rinj, pra atyre që i shtohen listës me COVID-19. Edhe data 26 mars ka një rritje të konsiderueshme të numrit të prekurve, pra në raport me shifrat që Shqipëria ka paraqitur, vendi ynë ka raportuar. 28 raste të reja janë shtuar në datën 26 mars dhe totali i të prekurve me COVID-19 në vendin ton shkon në 174. Numri i testimeve në raport me një ditë më parë ka një ulje të lehtë, shkon në 103. Një ditë më vonë bën 102 teste vendit ton listës të sëmurve me COVID-19 i shtohen 12 raste, ndërsa totali vijon rritjen, pra vija e kuqe ka vetëm rritje, sa do të leta, por është në rritje gjatë gjithë kohës. Në datën 28 mars kemi 79 testime të bëra nga Instituti i Shëndetit Publik, nga laboratori, shtohen 11 raste të reja dhe totali i të prekurve me koronavirus shkon në 197. Një ditë më vonë kemi një rritje të numrit të testimeve, shkon në 111 të tilla testimi, shtohen 15 pacientë të rinj, ndërsa numri tashmë kalon 200-ën, shkon në 212 pacientë me COVID-19. Po kështu kemi një rritje të lehtë me 11 raste në datën 30 mars, janë zhvilluar në këtë datë 90 testime dhe totali shkon në 223. Në 223 raste në total, Shqipëria numëronte në datën 31 mars, kur ishin zhvilluar 145 testime,
dhe listës ju shtuan 20 pacient të rinj. Dje, ndërkohë në datën 1 prill, ishin zhvilluar 152 testime, u regjistruan 16 raste të reja, shkuam gjatë ditës djeshme në 259 pacient me COVID-19, ndërsa dita e sotme, sipas raportimit fundit, sot kemi 277 të prekur në total në të gjithë vendin. Janë zhvilluar, sipas task forces dhe raportimit të saj, 96 testime dhe shtohen kështu pra 18 raste të reja. Kalojmë tek një grafik tjetër, kërkoj ndihmën e regjisë që të kem një pamje më të vogël të grafikës. Okej, grafik na tregon raportin midis të shëruarve dhe vdekjeve në total. Në 11 mars, pra kuptojmë që data 9 mars është piknisja, është pika 0 në Shqipëri, pasi në atë datë raportuan 2 pacientët e parë me COVID-19 nga autoritetet e shëndetësisë në vendin tonë. Pra, data 9 mars është piknisja e të gjitha matjeve që do të përcjellim për të gjatë gjithë kësaj kohe deri në stabilizimin ose shuarjen e të gjithë situatës në vendin tonë. Në 11 mars kemi viktimën e parë, ndërsa linja e verdhë që tregon të shëruarit mbetet njësoj, nuk ka ndryshim deri në datën 20 mars, kur është raportuar dhe i shëruari i parë. Vijoj mëtej deri në datën 18 mars kemi patur të njëjtin numër viktimash, pra një viktim në të gjithë bilancin total të kësaj situate, ndërsa në datën 18 mars kemi rastin e dytë të pacientit që ndahet nga jeta në vendin tonë si pasojë e COVID-19. Data 18 mars dhe 20 mars janë dy pika të cilat mund bëjmë një krahasim, duke parë edhe nëpërmjet ngjyrës, besoj e keni të mundur ta dalloni. Pra në 18 mars kemi 2 viktima, ndërsa në 20 mars fillon rritja e vijës së verdhë për shkak se kemi dhe të shëruarin e parë. Në 21 mars, ndërkohë një ditë më pas raportohet një tjetër i shëruar dhe kemi një ngjitje tjetër të vijës së verdhë. Në datën 22 mars kemi 3 të shëruar, në 23 mars kemi 4 të tillë, por ndërkohë është rritur dhe numri i personave të ndarë nga jeta, pra linja blu ka një rritje, por gjithsesi të lehtë në raport me numrin e të shëruarve. Në datën 23 mars kemi 5 të shëruar gjithsej. Në datën 24 mars, kthehemi tek vija e verdhë, rritet gjithashtu, dyfishohet numri i të shëruarve, shkon nga 5 në 10 të tillë sipas raportimit që Ministria e Shëndetësisë dhe Task Forca bënte. Numri i të vdekurve nuk ndryshoi deri në datën 26 mars, kur shtohen 2 të rinj, 2 të tjerë i shtohen listës së personave të ndarë nga jeta për shkak të COVID-19, shkon në 7 pra numri total i tyre, por ndërkohë numri i të shëruarve sigurisht ka patur një rritje më të madhe, ka shkuar në 25 mars në 17 të tillë dhe në datën 26 mars, kur kemi një përditësim edhe të numrit të vdekurve, ka një rritje goxha të konsiderueshme edhe të numrit të shëruarve. Pra rritet me 14 të tillë nga data 25 mars në 26 mars rritet me 14 të tillë. Po aq ka mbetur edhe në datën 27 mars, por ndërkohë të vdekurit janë shtuar me 2, shkojnë në 9, një ditë më pas rritet numri i vdekurve me një tjetër person, shkon në 10, por ndërkohë rritet dhe numri i shëruarve me 2, shkon në 33. Pra kemi në datën 28 mars 33 të shëruar dhe 10 persona të ndarë nga jeta në vendin tonë. Jemi tek data 29 mars, kur kemi po 10 persona të ndarë nga jeta si pasojë e COVID-19, kemi ndërkohë një tjetër rritje të numrit të shëruarve, rritet me 7 të tillë, shërohen 7 persona dhe numri të shëruarve në total në vendin tonë si trajtim kundër COVID-19-s shkon në 40. Jemi në datën 29 mars, pra jemi tek 5 ditëshi i fundit. Në datën 30 mars, në Shqipëri numëroheshin 44 të shëruar sipas dënave që bënte ditur Ministria e Shëndetësisë dhe Task Forca, ndërkohë shtohet sërish numri i
personave të vdekur me 2, kemi pra 12 të vdekur dhe 44 të shëruar. Në datën 31 mars, 2 ditë më herët, përditësimi thoshte për 52 të shëruar dhe 15 persona të ndarë nga jeta. Dje ndërkohë pati një tjetër raportim dhe numri të shëruarve shkonte në 67 të tillë dhe po prap 15 viktima, ndërsa sot, datën 2 prill, nuk arrim ta shohim në wall, sot kemi 76 të shëruar, pra 9 raste të reja, pra të shëruara i shtohen një ditë më vonë dhe 16 viktima, kemi një tjetër person që ndahet nga jeta. Pra kjo periudhë nga data 25 mars të paktën, numri i të vdekurve me numrin e të shëruarve ka një diferencë të dallueshme dhe një raport të zhdrejtë, dukshëm, dallohet vija blu me të verdhën. Të shëruarit kanë qenë shumë më lartë se sa numri i personave që janë ndarë nga jeta. Këto ishin dhe dhënat për këtë grafik. Ndërkohë, vetë autoritetet sot bën dhe një përmbledhje të konstatimeve për gjatë 24 orëve të fundit për situatën, shifrat të cilët unë përmenda pak më herët, po ndërkohë dëgjojmë prononcimin e tyre. 277 janë të prekurit nga koronavirusi në vendin tonë, mes tyre 16 viktima. Një pacient 78 vjeçar nga Durrësi humbi jetën gjatë 24 orëve të fundit. Në mëngjesin e sotëm ka ndruar jetë një pacient 78 vjeç nga qyteti i Durrësit, i cili kishte 3 ditë intubuar në spitalin efektiv në QSOT. Gjendja e pacientit ditët e fundit ishte shumë e rënduar. Ai vuante nga sëmundje shoqëruese, nga hipertensioni dhe sot në mëngjes ka ndruar jetë. Në 24 orët e fundit janë testuar në laboratorin e virologjisë në Institutin e Shëndetit Publik 96 pacient, prej të cilëve kanë rezultuar pozitiv 18 prej tyre. Deri në këto momente janë testuar 1919 raste, nga të cilat ka rezultuar pozitiv me COVID-19 277 raste. Në spitalin infektiv është rritur numri pacientëve të shtruar. Nga 81 që ndodhen në këtë shërbim, 8 janë në terapi intensive. Mes 277 infektuarve, 8 janë fëmijë, që fatmirësisht janë në gjendje të stabilizuar. Ne në total kemi 277 raste me COVID pozitiv, nga të cilët vetëm 8 prej tyre janë fëmijë, gjendja e tyre është e stabilizuar, e mirë, ata janë të vetë izoluar në shtëpi. Autoritetet deklarojnë se testimet kryen vetëm për një grup të caktuar personash. Ne kryejmë këto teste dhe marrim tampon nazofaringeal vetëm për personat të cilët kanë shenja klinike, që përmbushin për kufizimin e rastit sipas Organizatës Botërore të Shëndetësisë, për personat të cilët janë kontakt me persona pozitiv dhe që janë mbi moshën 60 vjeç. Por a mund të kryen teste për COVID-19 edhe në spitalet private në vend? Momentalisht, laboratori vetëm i certifikuar në Shqipëri është laboratori virologjisë i Institutit të Shëndetit Publik, po vazhdon puna për certifikimin e laboratorit të Qendrës Spitalore Universitare Nën Tereza dhe për laboratorin e Spitalit Universitar Shefqet Ndroqi. 2 prilli është dita botërore për ndërgjegjësimin ndaj autizmit vendosur në vitin 2007 si një përpjekje globale për ndërgjegjësimin e botës ndaj miliona fëmijëve me autizëm. Në Shqipëri ka një numër të lartë fëmijësh autik të cilët kërkojnë mbështetje specifike, por ky 2 prill i gjen ata edhe në një situatë më të vështirë për shkak të izolimit nga koronavirusi. Do të ndikim historinë e njërit prej tyre. Të jesh dhe të dukesh i fortë në këto kohë nuk është e thjeshtë, por duket se barën më të rëndë mbajnë prindrit, ata që duhet u japin forcë fëmijëve për të mësuar, për të argëtuar në këtë periudhë izolimi, për të mos treguar shqetësim në sytë e tyre. Por nëse kjo është e vështirë për një nën me 2 fëmijë që nuk shkojnë në kopësht apo në shkollë, mendoni për një nën me 4 fëmijë, nënën e një vajze autike, që ashtu sikurse të gjithë ka edhe ajo betejat e veta psikologjike në këtë sfidë. Në fillim e mori me shumë dëshirë. Wow, do mungojmë, do jemi pushim 2 javë. Por duke pasuar ditët një pas një, filloi të mërzitej shumë madje edhe shprekur disa herë, duke më thënë dhe shpesh që a doja dalim. Unë jam prekur për pak kohë. Pse? Çfarë të ka prekur, Emili? Çfarë të ka mërzitur? Se do më marrin malli për të gjitha ato gjëra që kam bërë dhe kujtoja se s'do i bëja më pas.
Absolutisht, do të rikthesh shumë shpejt pranë rutinës, pranë shokëve, do kryesh gjitha aktivitetet. A mund ta marrim këtë si një periudhë pushimi me familjen, vëllezërit, motrat, me mamin? Ne kemi marrë si periudhë pushimi, apo jo? Për këtë kam marrë malli shumë ty që prekesh. Për këtë. Ma kam marrë malli për të tërë. Për të gjithë. E ka marrë malli për të gjithë. Për të gjithë. Edhe është e vërtet. E thot gjithmonë, e thot çdo ditë. Diskriminimi është ende i pranishëm në familjen e tyre për te betejave të përditshme. Unë po e ndjen dhe Emili dhe shumë e dhimbshme kur vjen çdo ditë, ndoshta jo çdo ditë, por ka dhe ditë çdo ditë, vjen në shtëpi dhe thotë që mami dëgjoj që më thanë kështu, mami dëgjoj që më thanë ashtu, mami mu larguan, mami. Unë e kuptoj që edhe për njerëzit është shumë e vështirë, por sensibilizimi nuk është aty ku duhet. Robert Gajda, komisioner për çështjet e diskriminimit, theksoi në një lidhje për A2 CNN se situata ka ndryshuar, por ende ka shumë punë për të bërë. Dije nevojat specifike që fëmijët kanë të ndryshme. Ajo që kërkohet zbatimi dhe duhet keni parasysh që një nga përgjigjet standard që japin zakonisht organet publike, sidomos kur bëhet fjalë për persona si të kufizuar, është mangësia apo mospasja e fondeve në buxhet, që është e patolerueshme sepse nuk mundet dot shteti, le të themi, të mos zbatoj politikat që ai vetë miraton dhe pastaj të thotë që nuk ka fonde të mjaftueshme. Në ditën e autizmit, COVID-19 gjithsesi nuk ka mundur të ndalë maratonën e përvitshme që organizohet për këta fëmijë. Maratona nis edhe në kushtet e shtëpisë. Kemi menduar që autizmi të bëhet shkas për të mbajtur në formë gjithë popullsinë e cila fatkeqësisht sot nuk harxhon më shumë se 100-150 kalori në ditë dhe mund të ketë probleme të tjera përveç Covidit. Kështu që kemi filluar një lloj marrëdhënie të ndërsjellët për të shpresuar që në të ardhmen kjo marrëdhënie të njihet edhe kur të mbarojë kriza e Covidit dhe njerëzit mendojnë që realisht autizmi ka nevojë për vëmendje shumë të madhe, siç në këtë moment njerëzit po e shohin që është shumë e vështirë të jetosh brenda izoluar edhe me një lloj skepticizmi ndaj njëri tjetrit. Të njëjtën gjë e vuajnë çdo ditë prindërit dhe fëmijët me çrregullime aspektit autik. Këto përpjekje janë pikërisht ato që duket se japin forcë fëmijëve si Emili. Kjo kohë është e trisht, por ato nuk harrojnë të buzëqeshin dhe të luftojnë. Nga familja Çapa dhe nga Emili në fund, a kemi një mesazh? Ne do të punojmë sa më shumë edhe sa më fort që të arrijmë sa më shumë gjëra të mëdha. Faleminderit shumë Emili. Mirë, do të mbetemi tek e njëjta temë, kam në lidhje të drejtë për drejtë psikologen Denata Toçe për të vjuar dhe për të biseduar. Denata, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, dua që ta nis duke bërë një përshëndetje të veçantë familjes së Emili, prindrit dhe i përshëndes nga larg, i njoh prej vitesh dhe dua të them që me sfidat dhe me punën e jashtëzakonshme që ka bërë familja e Emilit dhe shumë familje dhe shumë prindër si ajo vajzë, unë i përgëzoj që janë kaq kurajos të mund të dalin në këtë ditë të ndërgjegjësimit dhe të flasin për përvojën e tyre. Është kurajo e madhe dhe është bekim për ato familje të tjera që e dëgjojnë. Denata, në nisje të bisedës son, doja të pyesja sa të vështirë bën për fëmijët me autizëm, kjo mënyrë e re e të jetuarit? Është shumë e vështirë, Arlin, sepse ata tashmë kanë krijuar një rutinë të domosdoshme në fakt, edhe pse rutina është pjesë e karakteristikës së tyre. Kjo nuk është një rutinë që i përket atyre, është një rutinë që bashkë me trajtimin dhe ndërhyrjen instalohet dhe vendoset pikërisht për të arritur tek ata potencialin e aftësive që ato do duhet të zhvillojnë. Dhe fëmijët me autizëm duke arritur këtë lloj rutine, bashkë me një program të dedikuar dhe intensiv, bashkë me rutinën edhe të prindërve që mezi presin të organizojnë ditën që të mund ta mbushin kohën me gjëra cilësore për fëmijën, tashmë kthehet në një izolim i panevojshëm për ta, sepse ata tashmë izolimin e kanë në karakteristikën e tyre. Dhe për më tepër nuk pritet që ky izolim të jetë kaq artificial dhe i bashkëngjitet pikërisht nevojës ose të nevojës të panevojshme që është pikërisht pjesa e shkëputjes nga gjithë përfshirja sociale, nga angazhimi me tjetrin, nga angazhimi me diversitetin, pra me të ndryshmen. Ata bien prej një rutine që është shumë stresuese, është stresuese për fëmijët tipik, mendo për fëmijët atipik, të cilët kanë nevojë për hapësira të tjera dhe për një tjetër dinamik.
Ne të gjithë po këshillohemi në këtë periudhë që të ndërtojmë një rutinë të re, pra kushdo që po qëndron në shtëpi duhet të ndërtojë një rutinë të re. Po në fakt si duhet vi kjo rutinë për familje që kanë mes tyre fëmijë këtij spektri? Do duhet që të jetë shumë e afërt me profesionistë që ofrojnë ndihmën për të organizuar një agjendë ditore me ta. Agjenda ditore e prindërve nuk mund të jetë dot njësoj si ajo që shkaktohet nëpërmjet terapistit, pra me profesionistët, po do duhet të jetë e lehtësuar në atë që quhet të mësuarit në ambient natyral, sidomos me fëmijët e vegjël, ku koha për ta është esenciale, pra brenda moshës 3 vjeç, 4 vjeç ose brenda moshës 5 vjeç, këto janë vitet e hershme të fëmijës, do duhet që të ndërtohen cilësisht disa aktivitete që përshtaten me të mësuarit në ambient natyral, me aktivitetet e jetës së përditshme që prindi i ka tashmë në agjendë natyrshëm. Pra në procesin e të gatuarit, në procesin e lojës që dhe ofron vetë fëmia ose që ne duam t'ja instalojmë fëmijës si diçka funksionale, në procesin e aktiviteteve të punës përditshme që bën nëna, në aktivitetet baballarët janë më lojtësak, në aktivitetet dinamikave të lojës që mund përgatisi babai. Të gjitha këto të mund të instalohen me profesionistin për t'i asistuar në nevojën e vendosjes së kontaktit, në nevojën e vendosjes së lojës funksionale, në nevojën e vendosjes së angazhimit social dhe të tregimit të marrjes së komandave dhe shumë aktivitete të tjera që fëmia i ka në mungesë ose i ka të varfra në rastin e fëmijëve që kanë simptoma qoftë edhe të lehta të çrregullimit të spektrit të autizmit. Vendosja e një agjende krijon pikërisht atë rutinën e lehtësuar ose një rutinë minimale që mund t'i ofrohet fëmijës gjatë këtyre ditëve. Nuk është e njëjta me oprimin e trajtimit intensiv profesional 1-me-1, po është shumë e nevojshme dhe kjo mund të përgatisi shumë mirë prindrit si një avantazh që t'i përgatisin me disa shkaftësi që do t'i nevojitet dhe gjatë procesit terapeutik. Pra, procesi terapeutik është shumë i domosdoshëm dhe efektiv kur dhe prindrit janë aktiv. Po duke qenë se prindrit janë të angazhuar dhe me punë të tjera, kanë dhe aktivitete të tjera, nuk mund të jenë dot aq intensiv. Po të paktën 1% e kësaj jete, e këtij ushtrimi që do ndodhi në këtë periudhë, do duhet pasaj t'ia bashkangjitin rutinës që do vi më mbrapa dhe unë uroj shumë që të vi sa më parë. Ndërkohë, Denata, ka një ndryshim midis fëmijëve dhe atyre pak më të rritur të këtij spektri në këtë situatë? Përjetojnë njësoj të gjithën këtë? Nëse fëmijët e vegjël flisni dhe fëmijët që janë më adult me çrregullim të spektrit? Po. Pyetje shumë e mirë. Pa diskutim që fëmijët më të rritur, sidomos Arlind, ata që kanë simptoma më të agravuara, pra janë më të rënduara, më severe njihet në gjuhën profesionale, ata mund të kalojnë dhe në sjellje të tjera të mbivendosura për shkak të presionit të dinamikës që është krijuar. Ne kemi prindër që ankohen për sjellje agresive, që janë rishfaqur sjelljet agresive, sjelljet intensive, stereotipit, sjelljet përsëritse, ndonjëherë edhe goditjet ose sjelljet që quhen vet agresive, autoagresive, nuk është e lehtë për ta. Pra fëmijët e rritur shfaqen më shumë dinamika sjellore sepse dhe interesat kanë ndryshuar. Dhe rutina është bërë akoma më strikte, pra janë më rigjid ndaj rutinës ditore. Ata duan të dalin, duan të krijojnë kontaktin me terapinë që kanë patur, kontaktin me ambientet që kanë frekuentuar, kontaktin me parkun e lojrave, sepse prindrit janë munduar që gjatë këtyre viteve së bashku me profesionistët të krijojnë një lloj rutine që ka shërbyer në lehtësimin e këtyre simptomave. Dhe nëse kjo rutinë ndërpritet, rimarrja dhe rimëkëmbja e këtyre aktiviteteve mbas një periudhe të gjatë është pak e vështirë për ta. Dhe sa më i rënduar të jetë fëmia, duhet llogaritur koha gjithmonë herë 2 ose herë 3 më shumë. Pra nëse fëmia mungon në këtë dinamik një javë, llogaritet herë 3. Nëse mungon një muaj, llogaritet herë 3 për të mbajtur për të rikthyer sërish jetës së përditshme. Kjo nuk është në sajt e përvojës time vetëm, por dhe në sajt të disa studimeve që janë bërë tek fëmijët që kanë simptoma dhe njëra theksoj të rënduara. Kurse fëmijët me simptoma të lehta dhe fëmijët të cilët tashmë kanë krijuar një bagazh të aftësive permanente, pra që janë krijuar aftësi që tashmë qëndrojnë në bagazhin e njohjes së fëmijës, pra janë asimiluar dhe akomoduar mirë në njohjen e aftësimit kognitiv të fëmijës dhe të sjelljeve të tyre, ata kanë shumë më pak mundësi që t'i humbasin. Dhe këta janë fëmijët që përfitojnë më shumë dhe në aktivitetet në shtëpi do duhet përshtaten si fëmijët e tjerë neurotipik,
pasi i kalojnë edhe më lehtë. Dhe kjo është një gjë e mirë, sepse kontakti që ata do vendosin, është kontakti që përmenda në fillim, e prindrit me ta dhe aktiviteteve të reja dhe njohjeve të reja që bëjmë prindrit në raport me fëmijën. Kjo besoj është një barë e shtuar për secilin prind, apo jo? Çfarë u thuhet në këtë rast? Duhet më shumë durim, më shumë qetësi? Alin, kjo është pyetja që të gjithë prindrit ose të gjithë prindërve u rëndon psikologjikisht. Prindrit e fëmijëve me autizëm kanë kaluar sfida nga më të ndryshmet. Nuk është kjo, do thosha unë, sfida më e rëndë për ta. Sfida më e rëndë për ta ka qenë që me njohjen e problematikës së fëmijës, që me pranimin e vështirësisë që kanë dhe sfida për t'i asistuar çdo ditë atyre. Kjo situatë është e përditshme për ta. Sfidat për ta janë një rutinë e përditshme. Ata ngrysen çdo natë me këtë shqetësim dhe gdhihen çdo ditë me këtë shqetësim për t'i asistuar dhe për të bërë më të mirën për fëmijën. Po kjo i bashkëngjites është një stresor i tepërt për ta dhe do duhet të kujdesemi akoma më shumë që të lehtësojmë vështirësinë që prindrit kanë. Për shembull, unë për veten time do mendoja, po të kisha qenë mundësi, të kisha qenë shtetare, do mundohesha shumë të lehtësoja dhimbjen për të tërë ata prindër të cilët kanë edhe vështirësitë ekonomike që i bashkëngjiten këtyre stresorëve. Dhe nëse do të bashkëngjitesh edhe pjesa ekonomike, pjesa që rëndon akoma më shumë kur ata investojnë vetëm në procedura terapeutike, investojnë para pafund, ose investojnë dhe kohë dhe dedikim pafund, ose një nga prindrit më së shumti është i detyruar që të lënë punën për t'i asistuar çdo ditë fëmijës, dhe këta rëndon akoma më tepër dhe për këta të duhet kujdeseshim shumë më tepër që të mund t'i ofronin të paktën një asistencë ekonomike më të mirë dhe një asistencë sociale më të mirë që të mund të lehtësojmë barrën e tyre. Asistenca terapeutike do ishte në të ardhmen për këta që të ofroheshe pse jo me kosto shumë të reduktuara ose kosto të cilat mbështeteshin nga shteti për familjet tash në nevojë, do ishte një lehtësim tjetër. Kjo për mua është dhurata më e mirë që mund të bëhesh e këtyre familjeve. Pasi thash edhe një herë, barrierën dhe rëndesën dhe brengën më të madhe, ata e kalojnë çdo ditë. Unë nuk mendoj që kjo është sfida më e forte atyre. Po ky është një stresor tjetër që i bashkëngjitet gjithë kalvarit të vështirësive që kjo familje ose familjet me fëmijë me aftësi të kufizuar kryesisht pas. Nuk e dia a vlen krahasimi, po marrim parasysh që gjatë kësaj periudhe po zhvillohet mësimi online për fëmijët tipik, siç i cilësuat dhe ju, besoj jam korrekt në termin apo jo? Po. Po ndërkohë besoj prindër dhe familje me fëmijë të spektrit autizmit nuk kanë mundësira për të zhvilluar programet ngjashme, apo ja, a duhet ishte marrë përsipër nga autoritetet, institucionet përgjegjëse që të ishte i ndërtuar tashmë një program i cili do krijonte një ambient më të favorshëm? Arsimi gjithë përfshirës për ata fëmijë të cilët janë të përgatitur dhe kanë aftësitë e nevojshme për të marrë pjesë në bashkëshkollimin, bashkëedukimin, edhe nëpërmjet mësimit online, ja kanë dalë në një farë mënyre. Pra ato fëmijë të cilës simptomat e të cilëve janë të lehta dhe mund t'i bashkëngjiten shumë mirë dhe fëmijëve të tjerë neurotipik, madje sjelljet e tyre në jetën e përditshme tashmë janë lehtësuese për t'u bashkëngjitur me ato nevoja të vogla që do duhet të asistohen vazhdimisht me konsultën e një profesionisti. Por për fëmijët e tjerë, për të cilët vështirësitë janë më të mëdha, që në sjellje, që në aftësitë kognitive, që në problematikat e bashkëveprimit, për ta mësimi online është i pakuptimit. E vetmja gjë që mund të ndodhi është profesionistët të mund të kontaktojnë me familjet që pikërisht të lehtësojnë një lloj agjende të përditshme ose javore se si t'i asistojnë këtyre fëmijëve në shtëpi. Kjo ka rezultuar të jetë mënyra më e mirë për momentin, si një mënyrë duke u bashkëngjitur dhe një lloj supervizimi ose mbikëqyrje që profesionistët mund t'i bëjnë pa diskutim me dëshirën e prindërve, se ne kemi hasur për shembull edhe prindër të cilët nuk kanë dëshirë ose nuk kanë bashkëpunues fort. Nuk janë bashkëpunues, por nuk është e lehtë Arlind që prindi të gjejë dhe kohën brenda një familje ku janë 5-6 veta të gjejë kohën dhe mundësinë që të mund ofrojnë gjithmonë shërbimin online. Mendo, unë jam këtu, po bisedoj me ju dhe kam familjen pranë sepse këtu jemi të gjithë
dhe dëgjoni her pas here djalin tim vogël që bën zhurmë me lodrat, kërkon dhe një përqendrim të dedikuar, kërkon dhe një dedikim më të përkushtuar, një nga prindrit është i detyruar të punojë gjatë kësaj kohe, domethënë dinamika në familje është e tillë që ndonjëherë nuk ta lejon këtë lloj lehtësimi. Dhe të flasim realisht dhe me këmbë në tokë, nuk është gjithmonë e mundur që të mund t'i ofrohet asistencë online në korrespondencë me fëmijët të cilët kanë vështirësi të rënduara të çrregullimit të spektrit të autizmit ose të moderuara. Është e vështirë dhe është një sfidë shumë e madhe dhe mezi presim që t'i kthehemi rutinës. Vëmendja thash do duhet ishte ndaj shtetit që të mund të krijonte mësuesit ndihmës dhe mësuesit e specializuar për ato fëmijë në nevojë, mësime të dedikuara posaçërisht për ta. Për ata fëmijë të cilët janë tashmë në rutinën e institucionit shkollor, e arsimit gjithëpërfshirës dhe të mund të përfitojnë, pra janë fëmijë përfitues, se ka nga ata që e kanë të vështirë për një kohë të gjatë të qëndrojnë në mësimin online. Mendo ata tashmë janë me një mësues ndihmues në klasë, por ta organizojnë në atë mënyrë që duke marrë parasysh aftësitë e tyre, vëmendjen që ato kanë, mësim dhe aktivitete që rrisin motivacionin dhe interesin e tyre. Çdo profesionist i mirë do thosha do ishte aq kreativ dhe aq i aftë për ta bërë të mundur këtë. Dhe për ta përfunduar bashkë, Denata, ky do të ishte mesazhi në këtë 2 prill ndaj autoriteteve apo i shkon dikujt tjetër? Arlind, unë mendoj që autoritetet mesazhin do duhet ta kenë gjithë vitin për sa i përket fëmijëve me aftësi ndryshe. Lehtësimi që mund t'i jepnin prindërve me këtë sfidë që e kanë të përditshme. Unë mendoj që kam kaluar shumë bariera dhe shumë vështirësi në jetën time personale që sot më kanë bërë kjo që jam dhe më ka mësuar të kërkoj nga vetja shumë herë më tepër. Si ballafaqimi i familjeve që kanë një fëmijë me vështirësi dhe të aftësisë së kufizuar, nuk mendoj që do kem pasur ndonjëherë breng më të madhe se kjo, në një vend që është shumë i varfër dhe nuk arrin dot t'i ofrojë një asistencë dhe një ndihmë shumë të madhe familjeve që kanë fëmijë në vështirësi, që e kanë të gjë të përditshme jetike. Prandaj për mua i shkon autoriteteve çdo ditë, jo vetëm në këtë prill, por ky prill dhe si çdo prill tjetër do duhet marrë mesazhin e vëmendjes të dedikuar ndaj prindërve të rinj që shikojnë qoftë edhe elementet më fillestar të fëmijëve që i duket e pazakontë në raport krahasimisht me fëmijët e tjerë të së njëjtës moshë, të mund ta denoncojnë dhe të mund të shkojnë dhe t'ja konfesojnë profesionistit më të pranë që kanë dhe më të dedikuar, sepse identifikimi i hershëm është jetik për fëmijët me vështirësi. Ata nuk kanë as gojë të flasin si të rriturit, as desh të dëgjojnë si të rriturit, as një mendje si të rriturit në përgjithësi fëmijët. Jemi ne dhe ata janë në dorën tonë dhe çdo pranim i sforcuar që prindi bën, se askush nga prindi nuk ka dëshirë të mësojë që fëmia ka vështirësi, por çdo prind që gjen kurajon dhe guximin të mund të paraqesi vështirësitë që fëmia ka pranë një profesionisti, të mësojë rreth kësaj vështirësie dhe më mbas t'i asistojë në mënyrë të dedikuar trajtimit, është një fitore e madhe për të ardhmen. Më mirë një pranim fillestar që vret në fillim, por nuk lëndon më mbrapa si një vërtet e vonuar për këta prindër. Ky është mesazhi më i mirë që do thosha unë, do t'i vlente prindërve të rinj të cilët ndonjëherë le të themi shtrëngohen me veten e tyre për të pranuar që fëmia ka një vështirësi apo jo. Për ata që e bëjnë, kurajo është shumë e madhe dhe blen një bravo e madhe sepse janë vërtet heronj ta prindër. Unë të falenderoj që ti na dedikove nga koha jote dhe gjithashtu edhe për mesazhin që dha. Faleminderit ju për kohën dhe faleminderit për temën. Ju uroj një mbrëmje të qetë. Gjithashtu. Mirë, jemi sërish në transmetim të drejtë për drejtë në këtë pjesë të tretë të këtij ditari special kushtuar situatës me koronavirusin në vendin tonë, por edhe më gjerë në
rajon në Evropë dhe në të gjithë botën. Siç kemi përmendur më herët, ka shkuar në 16 numri i viktimave si pasojë e koronavirusit në vendin tonë, ndërsa të shëruarit deri në këto momente që flasim, sipas raportimeve janë 76 në total të konfirmuar me COVID-19 dhe zyrtarisht janë 277 persona, mes tyre 8 fëmijë të cilët raportohet se janë në gjendje të stabilizuar. Në 24 orët e fundit, sipas Task Forces dhe Ministrisë së Shëndetësisë, janë testuar 96 persona të dyshuar, nga të cilët u konfirmuan 18 raste me COVID-19. Siç e shihni pas krave të mi, kemi të dhënat e përditësuara, të azhurnuara nga Task Forca zyrtare dhe Ministria e Shëndetësisë. Kemi ndarjen e përhershme të qyteteve të prekura dhe numrin e pacientëve të infektuarve me COVID-19 në të gjithë vendin tonë, por fillimisht përpara se të shohim shifrat, harta në të majtën e kësaj tabele me qytetet dhe shifrat përkatëse për secilën prej tyre na paraqet dhe na shfaq njolla të kuqe të cilat simbolizojnë përhapjen sipas rajoneve dhe qyteteve në vendin tonë, pra praktikisht e gjithë Shqipëria përveç një pjesë të jugut, Gjirokastrës nuk ka ende të prekur. Tirana dhe Durrësi kanë njollat më të theksuara, çka simbolizon dhe përkthehet në numrin më të madh të prekurve, konkretisht me 173 të infektuar me koronavirus nga 277 në total, pra ka më shumë se gjysma të prekurve ndodhet në dy qytete në Tiranë, pra në kryeqytetin e Durrës. I shohim ndërkohë në veçantitet ndara, qytetet dhe shifrat që ato paraqesin. Në kryeqytet, siç kemi thënë, gjatë gjithë kësaj periudhe ndodhet numri më i madh i të prekurve me COVID-19. Tirana numëron 143 të tillë dhe sipas shifrave 7 prej tyre, pra 7 persona nga 143 deri në këto momente janë ndarë nga jeta. Theksojmë dhe atë se çfarë kanë nënvizuar dhe autoritetet, që rasti më i madh i vdekjeve ka qenë me sëmundje bashkëshoqëruese, pra është ky termi që përdorin task forca dhe autoritetet, mjekët, epidemiologët, të cilët flasin her pas here në lidhje me situatën dhe të gjithë atë se çfarë po ndodh në vendin tonë. Pas kryeqytetit Tiranës vjen Durrësi me numrin e të prekurve 30, 3 nga të cilët janë ndarë nga jeta. Në qytetin e Durrësit pra kemi 3 viktima dhe 30 të infektuar me COVID-19. Vetëm pak ditë më herët në Durrës pati një shifër domethënëse, pati një numër të infektuarisht të madh që çoi gati në 2 fish totalin e të prekurve me COVID-19 në Durrës. Pra vetëm në një ditë në Durrës u prekën 12 vet sipas analizave dhe sipas raportimeve të Task Forces. Për të kaluar më tej tek Rogozhina. Në Rogozhin deri më sot janë 2 të prekur, 2 të infektuar, është një numër i vogël, një shifër që në pamje të parë duket si e përballueshme për të mbajtur në kontroll nga autoritetet shëndetësore. Në Lushnjë janë 4 të tillë, por ndërkohë Lushnja ka edhe bilancin tjetër, atë të jetëve të ndara, ka një person të vdekur nga 4 në total që janë konfirmuar të infektuar me COVID-19. Fieri ndërkohë ka vendin e tretë nëse do të bënim një renditje me numrin më të madh të prekurve. Fieri ka 23 prekur me COVID-19 sipas raportimeve zyrtare dhe nga këta 23 një është ndarë nga jeta. Elbasani më tej vijon me 8 të infektuar, Kavaja ka 6 të tillë, 2 prej të cilëve janë ndarë nga jeta si pasojë e COVID-19. Korça ka 16 dhe në Korçë kemi pasur 2 apo 3 raste që ka patur rritje goxhat konsiderueshme me numrin e të infektuarve sipas raportimeve zyrtare. Më tej vijojmë me Vlorën. Vlora ka 5 të infektuar zyrtarisht me COVID-19. Shkodra ka 10 të tillë, edhe në Shkodër ka një rritje jo të vogël me numrin e të infektuarve, paçka se 10 mund të duket edhe si një numër relativisht i ulët dhe i mundur për të mbajtur në kontroll si numër pacientësh dhe të infektuarish nga mjekët apo autoritetet shëndetësore. Pas Shkodrës kemi qytetin e Lezhës me 6 të infektuar. Nënvizoj që as në Shkodër as në Lezhë nuk ka patur viktima si pasojë e koronavirusit. Berati ka vetëm 1 të infektuar, Hasi ka 8 të tillë dhe 1 deri më sot është ndarë nga jeta në
has në Kru janë 5 të infektuar, tropoi avion më tej me 4 të tillë dhe po ashtu edhe Puka me 4 persona që janë pozitiv me koronavirusin, janë zyrtarisht me COVID-19 dhe për të vijuar dhe për të përmbyllur këtë listë me Mirditën, ku sipas raportimeve zyrtare janë 2 të infektuar me COVID-19. E përsëris dhe njerë jemi në një total prej 277 të infektuarish në të gjithë Republikën, në të gjithë vendin tonë. Në momentet që flasim, sipas përditësimit të fundit, në vendin tonë nga data 9 mars, kur janë raportuar 2 të prekurit e parë me COVID-19, e deri më sot që shënon data 2 prill, në total janë zhvilluar 1919 teste. Është një temë që her pas here prek dhe shndërrohet në temë debati, pra niveli i testimeve, sepse lind pyetja si jemi në raport me vendet e rajonit apo me vendet tjera të Europës, ku gjithashtu ka shtete goxha të prekura dhe të prekura rënd si pasojë e pandemisë me koronavirusin dhe COVID-19. Ndërkohë kemi këtu edhe një përmbledhje të situatës nga e gjithë bota, situata globale deri pak momente më herët ka qenë diçka më pak se 990.000, aktualisht që flasim jemi pothuajse në shifrën 1 milion të prekur në rang botror, pra në rang global. Jemi pothuajse në shifrën e 1 milion personave të infektuar me koronavirus dhe zyrtarisht të shpallur të sëmur me COVID-19. 50.000, mbi 50.000 janë personat që kanë humbur jetën deri më sot, pra që nga lindja e gjithë kësaj epidemie, pandemie më konkretisht e shpallur nga Organizata Botërore e Shëndetësisë, pra që nga raportimet e para nga Kina e deri më sot ku virusi është përhapur në Europë, në Iran, në lindjen e mesme, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e cila është vendi më i prekur me numrin e të infektuarve, është shifra e personave të ndarë nga jeta mbi 50.000 në të gjithë këtë periudhë, por ndërkohë kemi dhe shifrën e fundit që raportohet nëpërmjet raportimeve dhe të dhënave zyrtare nga shtetet e gjithë botës, 208.000 persona deri më tani janë të rekuperuar dhe të shëruar nga COVID-19 pas asistencës që ata kanë marrë në vendet apo shtetet respektive dhe institucionet e shëndetësisë përkatëse të vendeve të tyre. Kjo është situata sa i takon vendit tonë, referuar të dhënave që ne përditësojmë gjatë gjithë kohës nëpërmjet kësaj tabele dhe hartës sonë dhe gjithashtu informacionit përmbledhur në rang botror. Vetë autoritetet shëndetësore bën gjithashtu një përditësim, këtyre shifrave ju referohemi dhe ne, pra për koronavirusin vendin tonë gjatë 24 orëve të fundit, ne do të ndjekim deklaratën e bërë gjatë ditës sotme. 277 janë të prekurit nga koronavirusin në vendin tonë, mes tyre 16 viktima. Një pacient 78 vjeçar nga Durrësi humbi jetën gjatë 24 orëve të fundit. Mëngjesin e sotëm ka ndruar jetë një pacient 78 vjeç nga qyteti i Durrësit, i cili kishte 3 ditë intubuar në spitalin efektiv në QSOT. Gjendja e pacientit ditët e fundit ishte shumë e rënduar. Ai vuante nga sëmundje shoqëruese, nga hipertensioni dhe sot në mëngjes ka ndruar jetë. Në 24 orët e fundit janë testuar në laboratorin e virologjisë në Institutin e Shëndetit Publik 96 pacient, prej të cilëve kanë rezultuar pozitiv 18 prej tyre. Deri në këto momente janë testuar 1919 raste, nga të cilat ka rezultuar pozitiv me COVID-19 277 raste. Në spitalin infektiv është rritur numri pacientëve të shtruar, nga 81 që ndodhen në këtë shërbim, 8 janë në terapi intensive. Mes 277 infektuarve, 8 janë fëmijë, që fatmirësisht janë në gjendje të stabilizuar. Dhe në total kemi 277 raste me COVID pozitiv, nga të cilët vetëm 8 prej tyre janë fëmijë, gjendja e tyre është e stabilizuar, e mirë, ata janë të vetë izoluar në shtëpi. Autoritetet deklarojnë se testimet kryen vetëm për një grup të caktuar personash. Ne kryejmë këto teste dhe marrim tampon nazofaringeal vetëm për personat të cilët kanë shenja klinike, që përmbushin për kufizimin e rastit sipas Organizatës Botërore të Shëndetësisë, për personat të cilët janë kontakt me persona pozitiv dhe që janë mbi moshën 60 vjeç.
Por a mund të kryen teste për COVID-19 edhe në spitalet private në vend? Momentalisht, laboratori vetëm i certifikuar në Shqipëri është laboratori virologjisë i Institutit të Shëndetit Publik, po vazhdon puna për certifikimin e laboratorit të Qendrës Spitalore Universitare Nën Tereza dhe për laboratorin e Spitalit Universitar Shefqet Ndroqi. Në prokurori një denoncim për kontraband dhe për hapjet panikut nga 2 subjekte private spitalore në vendin tonë. Referimi është bërë nga njësia e krimit ekonomik pranë organit qendror të akuzës në datën 1 prill. Zyrtarisht, prokurorët thonë se nuk e kanë bërë ende vlerësimin e materialit. Situata e pandemisë që ka përfshirë vendin ka sjellë uljen e kriminalitetit, por ka shtuar rastet e abuzimeve në sektorin privat dhe të shtetëror. Një prej tyre është referimi që Policia e Shtetit ka bërë pranë Prokurorisë Tiranë për përhapjen e informatave të rreme që sjellin panik, por edhe kontraband të mallrave të tjerë nga një subjekt spitalor privat. Prokurorët thanë se ende nuk e kanë vlerësuar materialin e referuar nga Departamenti i Policisë Kriminale për të vendosur nëse do të regjistrojnë procedime timor ose jo. Ajo që konfirmohet zyrtarisht është fakti se janë 2 referime për përhapje paniku nga ana e Policisë Kriminale. Burime pranë Drejtorisë së Krimit Ekonomik në polici thanë se materiali i dorëzuar në prokurori më datë 1 prill ka të bëjë me veprime të dyshuara, si të kryera nga administratori i një laboratori privat, i cili ka futur në treg reagent që përdoren për testin COVID-19 dhe të pacertifikuara nga Instituti i Shëndetit Publik. Një pjesë e këtyre reagentëve janë blerë nga spitali privat për t'u hedhur në treg përkundrejt shumave nga 150 deri në 300 euro. Policia kriminale ka dorëzuar të dhënat edhe për doganjerë, të cilët dyshohet se kanë kryer zdoganimin e mallit, pavarësisht se këto produkte janë deklaruar si dhuratë nga Kina. 2 prilli është dita botërore për ndërgjegjësimin ndaj autizmit, vendosur në vitin 2007 si një përpjekje globale për ndërgjegjësimin e botës ndaj miliona fëmijëve me autizëm. Në Shqipëri ka një numër të lartë fëmijësh autik të cilët kërkojnë mbështetje specifike, por ky 2 prill i gjen këta fëmijë edhe në një situatë më të vështirë për shkak të izolimit nga koronavirusi. Dikemi në historinë e njërit prej tyre. Të jesh dhe të dukesh i fortë në këto kohë nuk është e thjeshtë, por duket se barën më të rëndë mbajnë prindrit, ata që duhet u japin forcë fëmijëve për të mësuar, për të argëtuar në këtë periudhë izolimi, për të mos treguar shqetësim në sytë e tyre. Por nëse kjo është e vështirë për një nën me 2 fëmijë që nuk shkojnë në kopësht apo në shkollë, mendoni për një nën me 4 fëmijë, nënën e një vajze autike, që ashtu sikurse të gjithë ka edhe ajo betejat e veta psikologjike në këtë sfidë. Në fillim e mori me shumë dëshirë. Wow, do mungojmë, do jemi pushim 2 javë. Por duke pasuar ditët një pas një, filloi të mërzitej shumë madje edhe shprekur disa herë, duke më thënë dhe shpesh që a doja dalim. Unë jam prekur për pak kohë. Pse? Çfarë të ka prekur, Emili? Çfarë të ka mërzitur? Se do më marrin malli për të gjitha ato gjëra që kam bërë dhe kujtoja se s'do i bëja më pas. Absolutisht, do të rikthehesh shumë shpejt pranë rutinës, pranë shokëve, do kryesh gjitha aktivitetet. A mund ta marrim këtë si një periudhë pushimi me familjen, vëllezrit, motrat, me mamin? Ne kemi marrë si periudhë pushimi, apo jo? Për këtë kam marrë malli shumë ty që prekesh. Për këtë? Më kam marrë malli për të tërë. Për të gjithë. E ka marrë malli për të gjithë. Për të gjithë. Edhe është e vërtet. E thot gjithmonë, e thot çdo ditë. Diskriminimi është ende i pranishëm në familjen e tyre për te i betejave të përditshme. Unë po e ndjen dhe Emili dhe shumë e dhimbshme kur vjen çdo ditë, ndoshta jo çdo ditë, por ka dhe ditë çdo ditë, vjen në shtëpi dhe thot që mami dëgjoj që më thanë kështu, mami dëgjoj që më thanë ashtu, mami mu larguan, mami. Unë e kuptoj që edhe për njerëzit është shumë e vështirë, por sensibilizimi nuk është aty ku duhet. Robert Gajda, komisioner për çështjet e diskriminimit, theksoi në një lidhje për Radio CNN se situata ka ndryshuar.
por ende ka shumë punë për të bërë. Dije nevojat specifike që fëmijët kanë të ndryshme. Ajo që kërkohet zbatimi dhe duhet keni parasysh që një nga përgjigjet standard që japin zakonisht organet publike, sidomos kur bëhet fjalë për persona si të kufizuar, është mangësia apo mospasja e fondeve në buxhet, që është e patolerueshme sepse nuk mundet dot shteti, le të themi, të mos zbatoj politikat që ai veti miraton dhe pastaj të thotë që nuk ka fonde të mjaftueshme. Në ditën e autizmit, COVID-19 gjithsesi nuk ka mundur të ndalë maratonën e përvitshme që organizohet për këta fëmijë. Maratona nis edhe në kushtet e shtëpisë. Kemi menduar që autizmi të bëhet shkas për të mbajtur në formë gjithë popullsinë e cila fatkeqësisht sot nuk harxhon më shumë se 100-150 kalori në ditë dhe mund të ketë probleme të tjera përveç Covidit. Kështu që kemi filluar një lloj marrëdhënie të ndërsjellët për të shpresuar që në të ardhmen kjo marrëdhënie të njihet edhe kur të mbarojë kriza e Covidit dhe njerëzit mendojnë që realisht autizmi ka nevojë për vëmendje shumë të madhe, siç në këtë moment njerëzit po e shohin që është shumë e vështirë të jetosh brenda izoluar edhe me një lloj skepticizmi ndaj njëri tjetrit. Të njëjtën gjë e vuajnë çdo ditë prindërit dhe fëmijët me çrregullime aspektit autik. Këto përpjekje janë pikërisht ato që duket se japin forcë fëmijëve si Emili. Kjo kohë është e trisht, por ato nuk harrojnë të buzëqeshin dhe të luftojnë. Nga familja Çapa dhe nga Emili në fund, a kemi një mesazh? Ne duhet punojmë sa më shumë edhe sa më fort që të arrijmë sa më shumë gjëra të mëdha. Faleminderit shumë Emili. Në ditën ndërkombëtare të autizmit, presidenca është veshur blu, përveç solidaritetit që duhet secili prej nesh të tregojë, thot presidenti Meta, kjo ditë e gjen këtë grup fëmijësh edhe luftën e madhe që po bëhet kundër koronavirusit. Veçanërisht për fëmijët me autizëm, kjo situatë pamundson zhvillimin normal të veprimtarive dhe aktiviteteve aq të domosdoshme për zhvillimin e aftësive të tyre. Mbështetja dhe përkrahja e këtyre fëmijëve duhet të jetë përparësi edhe kuvendi i Shqipërisë. Ndërkohë është ndriçuar në ngjyrë blu për sensibilizimin dhe solidarizimin e publikut për këtë ditë kushtuar kësaj kategorie të fëmijëve shqiptar. «125 persona rezultojnë të prekur nga COVID-19 në Kosovë. 13 raste të reja u konfirmuan vetëm gjatë orëve të fundit atje. Nga 45 raste të shtruara në spital, 35 janë në gjendje të qëndrueshme, ndërsa 8, siç raportohet, janë në terapi intensive. Në Serbi, ndërkaq, bilanci i viktimave ka shkuar në 28. Mbi 1000 raste me koronavirus janë konfirmuar në total atje. Presidenti Vučić paralajmëroi masa më të ashpra për të frenuar përhapjen e COVID-19. Në Maqedoninë e Veriut, bilanci total flet për 354 të infektuar me COVID-19 dhe 11 të vdekur. Shifrat u rritën edhe në Greqi që raporton 51 viktima dhe mbi 1400 të infektuar me koronavirus. Mirë, pak më herët morëm informacione të detajuara sipas qyteteve, të gjitha qyteteve në Shqipëri ku është përhapur koronavirusi dhe janë zyrtarisht të raportuar persona të infektuar dhe tashmë të listuar si të sëmurë me COVID-19. Në këto momente, si që shihni pas krave të mi, do të kemi një mundësi që të shohim shifrat, çfarë raportohet për shtetet ndryshme, pra hartën globale. Në këtë hartë të sjell nga Universiteti Amerikan John Hopkins, e nisim me njerë me shifrën globale, pra në të gjithë botën, se si është situata. Tham pak më herët që jemi pranë, thuajse në 1 milion persona të prekur në të gjithë botën, por eksaktësisht jemi në 998.027 të tillë, por ritmet e përhapjes janë në rang global aq të mëdha dhe aq të shpejta sa që shifra 1 milion besoj është çështje orësh për tu arritur. Përmendëm dhe pak më herët që Shtetet e Bashkuara të Amerikës prej mbi një jave janë shteti dhe vendi më i prekur në botë si pasojë e numrit të infektuarve
shohim se çfarë sjell Universiteti John Hopkins për Shtetet e Bashkuara, në momentet që flasim, jemi në shifrën e 234.462 të infektuar në të gjithë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Përpara se të shohim dhe numrin e vdekjeve dhe të shëruarve, gjyra e kuqe në hartën amerikane na mundson për të kuptuar dhe se si është përhapur virusi në SBA, në bregun lindor dhe në pjesën lindore apo edhe atë qendrore të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, vjet re një ngjyrë kuqe më e theksuar, çfarë do të thotë se kjo pjesë e shteteve amerikane janë më të ndikuara dhe koronavirusi është më i përhapur, është raportuar her pas here dhe më shpesh për masat e marra, sidomos në New York, ku her pas here janë hedhur hipotezat ndryshme për paketa masash, izolimi për të luftuar përhapjen e koronavirusit. Momentalisht, kemi dhe një mundësi zmadhimi të hapjes hartës nga kolegët në regji. Kjo është situata në New York dhe për rreth ti në Connecticut apo në qytetet të tjera rreth New Yorkut. Shohim qartë që pikat kuqe ka kudo, por më pranë New Yorkut është më e theksuar, çka do të thotë se edhe përhapja dhe dëndësia e pacientëve me COVID-19 është më e madhe. Në rang kombëtar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, deri në momentet që flasim, janë 5.607 të vdekur pas hospitalizimit, pra këtij procesi dhe kësaj periudhe. Harta e John Hopkins bën një ndarje edhe sipas konteve, shteteve apo qyteteve ku janë raportuar persona të ndarë nga jeta si pasojë e koronavirusit, po ndërkohë është dhe shifra tjetër, ajo që shenjohet dhe ngjyroset me ngjyrën e gjelbër për shkak se përcjell pjesën pozitive të gjithë situatës janë personat e shëruar, ata që cilësohen si të rekuperuar tashmë, dhe për momentin që flasin në Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë thuajse 9.000 të tillë, diçka më pak janë 8.849. Në listën e shteteve më të infektuara, në vend të dytë, sipas klasifikimit global, është Italia. Vjen fill pas Shteteve të Bashkuara të Amerikës me 115.242 të infektuar. Italia pas Kinës, ku filluan raportimet e para të gjithë përhapjes dhe rasteve me koronavirus, ishte shteti më i ndikuar dhe aktualisht që flasim është shteti që ka bilancin më tragjik, për shkak se janë ndarë më shumë njerëz nga jeta në raport me vendet tjera të ndikuara nga koronavirusi dhe pandemia globale. Numri të prekurve është mbi 115.000 sipas përditësimit të përditshëm që bëhet nga mbrojtja civile italiane në orën 18 çdo ditë. Ka një trend pozitiv, një ecuri pozitive, siç po e përshkruajnë dhe po e argumentojnë ose po e analizojnë specialistët në shtetin fqim, për shkak se ka ritme të kënaqshme të numrit të infektuarve të rinj që raportohen çdo ditë pas testimeve të bëra nga autoritetet atje. Vërtet numri është i konsiderueshëm. Janë me mira personat që raportohen të infektuar të rinj që i shtohen listës totale të Italisë, por kjo i bën ekspertët të mendojnë që piku mund të jetë tani ose masat do të japin rezultatet e tyre, çka do të përkthehej dhe në një kalim jo shumë vonë të situatës. Megjithatë, interpretimet janë të shumta, nuk po marrim shumë kohë për të bërë dhe për të përcjellë interpretimet që bëjnë specialistët, sepse kanë krah të ndryshme dhe interpretime të ndryshme pozitive ose negative në raport me situatën. Në Itali, siç tham, kemi numrin më të lartë të vdekurve nga të gjitha shtetet e prekura nga koronavirusi deri në momentet që flasim. Janë 13.915 persona të ndarë nga jeta në Itali deri në momentet që flasim dhe 18.278 konsiderohen si të shëruar, pra të rekuperuar nga e gjithë kjo situatë. Kjo është çfarë paraqitet
si situatë në Itali, por një tjetër shtet po ecën me hapin gjithashtu të njëjtë si Italia është Spanja, siç kemi njoftuar nëpërmjet materialeve tona informative. Në Spanjë situata është po aq kritike sa në Itali. Numri të prekurve është gati i njëjtë, jemi në shifrën e 110.238 të infektuar me koronavirus dhe të listuar tashmë si të sëmurë me COVID-19. Numri i vdekjeve në Spanjë ka ardhur në një rritje të frikshme, në ritmet e Italisë pak ditë më herët ose pak javë më përpara. Spanja me ritme të tilla, siç raportohet me shifra mbi 700, mbi 800 ose mbi 900 ka qenë shifra e 24 orëve të fundit, pra të personave që ndahet nga jeta, po arrin shifrat e ngjashme me Italinë. Në Itali ishim diku tek 15.000 persona të vdekur, në Spanjë ndërkohë jemi tek 10.096 të vdekur. Nëse ma mundsoni shifrën e Italisë, ju lutem, po jemi diku tek 14.000 persona të ndarë nga jeta, pra vërtet është një diferencë diku tek 3.900 persona, por ritmet dhe ajo çka raportohet në Spanjë flitet se shumë shpejt vendi iberik mund të arrijë Italinë sa i takon bilancit tragjik për personat e ndarë nga jeta si pasojë e COVID-19. Jemi tek Spanja sërish, ku gjithashtu raportohen se numri i të shëruarve dhe të rekuperuarve është 26.743. Kjo është pra janë 3 shtyllat që raportohen çdo ditë në çdo shtet dhe institucionet shëndetësore përkatëse, pra numrit të infektuarve, personat e ndarë nga jeta dhe ata që cilësohen si të rekuperuar apo të shëruar. Pas Spanjës mbetemi po prapë në Europë, ku mbetet epiqendra globale e koronavirusit për shkak se shtetet janë goditur më fort, është Gjermania në vendin e 4 si numër të infektuarish në rang global, po jemi sërish në Europë siç thash. Në Gjermani numërohen 84.264 të infektuar në të gjitha landet gjermane ku janë sinjalizuar të prekur me koronavirus gjatë gjithë kësaj periudhe, por ajo çfarë Gjermania ka ndryshe nga të tjerët janë jetët e ndara dhe personat e vdekur nga e gjithë kjo pandemi. Gjermania është cilësuar gjatë gjithë kësaj kohe si një shtet që ka bërë testime masive, një veprim apo një politikë shëndetësore në të gjithë këtë situatë që ka marrë interpretime të ndryshme, por deri më tani duket sikur kjo ka dhënë një efekt shumë të madh, të paktën për të shpërtuar jetë njerëzish. Shihni shifrën e jetëve të ndara në Gjermani është 1074 dhe është goxha domethënëse po të bëjmë një raport me numrin total të infektuarve në këtë shtet, dhe gjithashtu është një numër i lartë edhe numri atyre të cilët tashmë konsiderohen si të rekuperuar, ata që quhen të shëruar nga COVID-19. Kjo është ajo se çfarë paraqitet në Gjermani, 84.000 të infektuar, 1.074 personat vdekur dhe 21.400 të shëruar nga COVID-19. Thamë që Gjermania mban vendin e 4 në klasifikimin global të prekurve me koronavirus sjell nga Universiteti John Hopkins në Shtetet e Bashkuara. Në vendin e 5, Gjermania thamë që listoi e 4, në vendin e 5 të këtij klasifikimi kemi tashmë Kinën, nga ku nisi gjithçka, të paktën sipas raportimeve të muajve të fundit. Kina u konsiderua si vatra që përhapi të gjithë virusin në shtetet e tjera të botës, duke e patur gjenezën në Wuhan, të rajonit Hubei të shtetit Kinës, ku tashmë ka një situatë totalisht ndryshe. Në Kinë kishte një alarm shumë të madh, autoritetet u vunë në veprim për të ndalur përhapjen e koronavirusit, morën masa shumë drastike dhe shumë të forta izoluese, çka bëri që Kina tashmë të quhet se e ka kaluar të gjithë situatën. Këtë na i tregojnë dhe shifrat. Në Kinë kemi pothuajse një numër të ngrirë, 82.432 raste të infektuara. Pra, Kina nuk e ka kaluar shifrën 83.000
ka ditë të tëra e cila luhatet me numra shumë të vogël, me shumë të vegjël në shtimin e rasteve të reja. Pak ditë më herët, autoritetet në Kinë raportuan se i trëmben një valje të dytë të përhapjes së koronavirusit dhe rastet e reja të infektuara që raportoheshin në Kinë ishin çuditërisht të futura nga jashtë territorit kinez, pra vizitor ose turist apo zyrtar që vizitonin Kinën, të cilët ishin bartës të koronavirusit dhe përhapnin virusin brenda territorit Kinës, që tashmë thuhet se e mposhti koronavirusin duke patur sukses në masat e izolimit të qytetarëve, sidomos në krahinën dhe rajonin Hubei. Në Kinë nga e gjithë situata, në këto muaj janë ndarë nga jeta 3322 persona nga jeta, ndërsa të rekuperuar dhe të shëruar raportohen 76.571. Kina, në fakt, flitet nga të gjithë agjencitë e informacioneve të mëdha ndërkombëtare se do të jetë rast analizimi dhe studimi pasi gjithë kjo situatë të quhet e shëshuar dhe e mbajtur ose e vënë në kontroll. Është mjaft e çuditshme dhe mjaft interesante se si Kina ishte pika zero të paktën nga raportimet e deri tanishme e të gjithë kësaj situate dhe tashmë shënon në mos asnjë rast, por raste shumë pak domethënëse. Lëm pas Kinën për të shkuar dhe për të parë të dhënat e Francës, kthehemi prapë në Europë. Franca ka një rritje të shifrave, diku tek 42.000 ka qenë për rreth një javë numri totali të infektuarve në Francë, ka ndryshuar me 1.000 apo 800 apo 900 përhapja dhe shtimi i rasteve të reja në Francë. Sot jemi ndërkohë rreth 60.000 të infektuar në të gjithë qytetet franceze, pra është kjo shifra në rang kombëtar që bën të ditur Shëndetësia dhe autoritetet në Francë, ku gjithashtu raportohet për 4.514 të vdekur si pasojë e COVID-19 dhe 12.528 të shëruar apo të rekuperuar nga COVID-19. Franca ndërkohë ka shtruar një plan masash, jo të rrept, le të themi ashtu si në vendin tonë apo në vendet të tjera, por që gjithashtu i gjobit qytetarët e saj. Ne kemi patur dëshmi të drejtë për drejta nga Franca, nga Parisi, ku na përshkruajnë dhe na kanë raportuar dhe na kanë informuar se ka një plan masash pa kufizim oraresh, por që gjithsesi autoritetet janë të rrepta kur vjen rasti për të penalizuar edhe në vlera monetare qytetarët që shkelin distancimin social apo rregullat e higjienës dhe atë se çfarë autoritetet kanë këshilluar për të marrë përsipër nga qytetarët gjatë gjithë kësaj periudhe me qëllim luftën ose mos përhapjen e koronavirusit në qytetet dhe shtetin francez. Do të shohim të dhënat edhe për Iranin, i cili në fillimet e gjithë kësaj pandemie paraqitej si një shtet mjaft problematik për shkak të përhapjes koronavirusit. Aktualisht në Iran janë mbi 50.000 të infektuar në shifrat kombëtare dhe zyrtare të konfirmuara nga autoritetet iraniane. Në Iran ne dhe nëpërmjet materialeve tona informative kemi përcjellë se janë infektuar dhe zyrtar të lartë, çka nuk ka ndodhur vetëm në Iran, ka ndodhur dhe në Angli për shembull, ku mbreti në princi Karl u shpall pozitiv pas testeve për koronavirusin, po ndërkohë për të vijuar tek Irani, në këtë shtet raportohen mbi 3.100 jetë të humbura për shkak të COVID-19 dhe 16.711 persona të shëruar, të rekuperuar nga COVID-19. Shohim dhe shtetin e fundit për këtë klasifikim, jemi në vendin e 7 të këtij klasifikimi, kemi quajtur gjatë gjithë kësaj kohe, por Anglia, Mbretëria e Bashkuar, ndodhet në vendin e 8 sipas shifrave që raporton dhe paraqet të përditësuara ditë pas dite. Anglia në Mbretëria e Bashkuar në raport me shtetet e tjera të Europës, përfshirë dhe shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Iranin, gjithashtu dhe Kinën, është në një nivel goxha më të ulët se sa shtetet që përmenda pak më lartë, është në 34.165 persona të infektuar dhe tashmë pozitiv me COVID-19. Në Angli ka patur dyshime dhe le të themi stepje për mënyrën e ose masat që do të
merreshim për t'u dhënë qytetarëve, për t'u imponuar qytetarëve, për të luftuar për hapjen e koronavirusit në të gjithë territorin e Mbretërisë së Bashkuar. Por deri më tani ajo që është bilanci ose shifra më dramatike në çdo shtet, ajo e jetë vetë humbura në Britani është 2926 dhe të shëruar janë raportuar deri më tani më pak se 200, janë konkretisht 191. Kjo është dhe situata që paraqitet në Mbretërinë e Bashkuar. Citoj që ju referuam hartës së Universitetit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës John Hopkins, të cilit jemi referuar dhe gjatë gjithë këtyre ditëve. Në një letër të hapur, presidente e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen i kërkoi falje Italisë për mungesën e mbështetjes në fillimet e pandemisë. Më vonë, në një konferencë përshtyp, ajo njoftoi se institucionet e Bashkimit Evropian dhe shtetet anëtare do të vënë në dispozicion një shifër prej 2.7 trilion eurosh për t'i ardhur në ndihmë ekonomisë në krizë. Bashkimi Evropian i kërkon falje Italisë për mungesën e mbështetjes në përballimin e pandemisë së koronavirusit. Europa po mobilizohet për krah Italisë, por duhet pranojmë se në ditët e para të krizës, përballë nevojës për një përgjigje të përbashkët, shumë kanë menduar vetëm për problemet e tyre në shtëpi. Kështu shkruan presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen në një letër të hapur për italianët, u reflekton lidhur me ndërhyrjet e fundit. Ajo e shkuara, vëren ajo, ishte një sjellje dëmshme që mund të ishte shmangur, por tani Europa ka ndryshuar ritmin e saj. Në letrën e publikuar nga La Repubblica, von der Leyen thekson se Italia është goditur nga koronavirusi më shumë se çdo vend tjetër i bllokut. Jemi dëshmitar të së paimagjinueshmes, mira njerëz janë grabitur nga dashuria e të shtrenjtëve të tyre, mjekët në lot në repartet e spitalit, me fytyrat e mbytura në duar, një vend i tërë dhe pothuajse një kontinent i tërë i mbyllur në karantinë. Për shefen e Komisionit të BE-s, Italia është shndruar në burimin më të madh të frymëzimit për të gjithë. Mira italian, personel mjekësor dhe vullnetar janë përgjigjur thirrjes së qeverisë për të ndihmuar rajonet më të goditura, thot von der Leyen, ndërsa vlerëson kontributin e industrisë së modës që ndërpreu punën e zakonshme për të prodhuar maska mbrojtëse dhe dezinfektant për duart. Presidentja e Komisionit Evropian siguron se BE ka ndryshuar dhe se do të bëjë gjithçka që mundet për të garantuar sa më shpejt një përgjigje të koordinuar ndaj këtij problemi të përbashkët. Si testimi në laborator të 2 vaksinave në atë që është cilësuar si një hap i rëndësishëm në luftën kundër koronavirusit të ri. Faza e parë pritet zgjas 3 muaj, ndërsa që një vaksin funksionale të arrit tek popullsia e gjerë do të duhen të paktën 18 muaj. Lajmi i mirë vjen nga Australia, ku ka nisur testimin në laborator i 2 vaksinave eksperimentale kundër COVID-19. Të prodhuara nga Universiteti i Oxfordit dhe kompania farmaceutike amerikane Inovio, ato morën dritën e jeshile për testimin të kafshët nga Organizata Botërore e Shëndetësisë. Agjencia Kombëtare e Shkencës në Australi do të vlerësoj funksionalitetin e vaksinave dhe nëse ato do të jenë të sigurta për të përdorur tek njerëzit. Faza e parë e testimit do të kërkojë të paktën 3 muaj dhe që një vaksinë të shkojë tek konsumatorët e gjerë do të duhen të paktën 1 vit e gjysmë. Ne po I përmbahemi objektivit optimist të 18 muajve, por kjo natyrisht mund të ndryshojë, pasi ka shumë sfida teknike që duhen të I kaluar, por shpejtësia me të cilën ne po bëjmë përpara në këtë aspekt është mbreslëndse. Normalisht do të duheshin 1 ose 2 vite për të arritur në këtë pikë dhe ne e bëm në vetëm pak muaj. Një sër eksperimentesh po zhvillohen rreth botës aktualisht, I pari prej të cilëve në SBA 1 muaj më herët, por shkencëtarët në Australi thonë se ky do të jetë testi I parë gjithëpërfshirës që përdor një model kafshësh. Pritshmëritë janë që eksperimentet tek njerëzit të nisin më vonë gjatë këtij muaji ose në fillim të majit. Rezultatet e para të testeve tek kafshët pritet të bëhen publike në qershor. Nëse do të jetë I suksesshëm, eksperimenti do të kalojë në fazën klinike dhe do të drejtohet nga laborator në vende të tjera të botës. Dje u mbyllën flutorimet për jatëdhësimin e qytetarëve shqiptar që mbetën jashtë kufinve, por pritjet e shqiptarëve përtej kufirit me Greqinë dhe Malin e Zi kanë sjellë reagimin e presidentit Meta. Sipas kreut të shtetit, situata e pritjes së tyre kërkon një zgjidhje të shpejtë, u bë thirrje të gjithëve që duke forcuar bashkëpunimin midis qytetarëve dhe autoriteteve përgjegjëse në këtë situatë vështirë, të tregojmë mirëkuptim dhe bashkëpunim, shprehet Meta. Ndërhyrje për këtë situatë ka kërkuar
Edhe kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha, qeveria të lejoj kthimin me njerë në shtëpi të qytetarëve që prej 48 orësh mbahen peng në rrugë në pikat e kalimit kufirit midis Shqipërisë dhe Greqisë e Malit Zi. Braktisja e qytetarëve është pa përgjegjshmëri çnjerëzore, shprehet Basha. Me sportin ne kemi mbritur në fund të kësaj hapësire speciale informative, ishim në këtë ditar special kushtuar koronavirusit, kemi mbritur në fund dhe si gjithnjë përpara se të ndajemi, unë ju kujtoj që të klikoni gjithashtu edhe faqen tonë të internetit, tek a2cnn.com do të gjeni të përditësuara zhvillimet kryesore nga vendi, rajoni dhe bota. Unë ju falenderoj për vëmendjen bashkë në